Edhe kokra e fundit e grurit do të ketë një pesh të madhe sa një thes me grur. Dhe kur edhe kilovati i fundit i energjis do të ketë një pesh sa një megawatt. Eksportet e fermerve shqiptar fal Balkanit hapur në Serbi dhe në Maqedoni, ku ata eksportonin dhe më përpara, janë të fishuar. Por një gjë është e sigurt, pikërisht sepse është i njerëzve, Balkani i hapur as nuk ndalet, as nuk mbyllet. Kush i kundërvihet është i destinuar të zhgënjehet. Kush heziton është thjesht destinuar të funko. Marrëdhëniet, edhe ekonomike, edhe këmbimin tregtar, është në rritje drastike. Dhe dëshirojm të them zoti Rama një falënderim të madh, ka treguar fuqi të madhe të liderit dhe si kryetari i Serbisë i kam bolsh një falënderim të madh se pa përkushtimin e tij Ballkani hapur nuk do të mund të mbijetonte. Apeloj që të erëm qeta të mos jemi 5, por të të jemi 6. Qëllimi është që edhe kështu të vazhdojmë që Balkan Open të jetë, të ketë gjithë një e më të e për pjesë marës. Balkani hapur ka rezultate konkrete. Sot hapim kapitull të ri në sferat e turizmit dhe kulturës. Balkani perëndimor, le të bëhet Balkani hapur. Një më sigurt që bosë që të rësikubinë e pat qeter të bëhet antare plotë e këti projekti, se sa isha e sigurt atëherë paras të biktu. Do të bëjt gjithë shka që është e mundur, si që të mund kamionet, maunet, maldrat në bosë të rësikubinë të mosë, qëndrojnë në vend të kalimit kufitar. Të nderuar televizikues mirëmbrëma. Në fokus të orëve të fundit ka qenë Ballkani i hapur. Takimi i radhës në Ohër ngjalli shumë reagime dhe debate. Kishte edhe një gjithë tjetër të veçantë në takimin e Ohrit. Për herë të parë merrin pjesë kryeministrat e Malit Zi dhe të Bosnjës. Jashtë takimi vijon të qëndroj Albin Kurti dhe Kosova. Dy pjesëmarrësit e Malit Zi dhe të Bosnjës ishin me statusin e vëzhgusit, por me idenë që në takimet e ardhshme ata do të ishin pjesë e Ballkanit të hapur. Ç'është në fakt ky proces, vazhdimisht është folur dhe flitet. Çfarë do ndodhë më tej? A e ndihmon apo e dëmton Shqipërinë? A është ky një projekt politik apo ekonomik? Ky është diskutimi thelbësor në ditët e sotme. Nëse ai është një projekt politik, sigurisht dështimi është pjesa më e rëndësishme e kësaj përpjekje, sepse në fund të fundit bota e madhe ka bërë përpjekje serioze për zgjidhje politike në këtë rajon dhe nuk ka mundur. Por ç'është ajo në pikpamjen ekonomike? Ne do të përpiqemi me një grup të ftuarish të shohim këto problematika. Për të biseduar për këtë çështje, unë kam në studio Ervin Bushati nga Partia Socialiste. Bushati. Faleminderit, është kënaqësi. E në vozë Partia Demokratike. Faleminderit. Faleminderit. Me jo për qëllim unë kam zgjedhur dy ekspertë, edhe ekspertë ekonomie, për të folur përgjithsisht për këtë problem, nëse a është ky një proces i vërtet ekonomik dhe çfarë sjell. Arman Skullaku, Arjan Çani, dy kolegët e mi. Faleminderit. Mbrëma, kënaqësi. Në lidhje direkte unë do të jem me Florian Mimën, ekspert ekonomie, ish deputeti i Partisë Demokratike, më pas rëje do të përpiqet të më lidh me Florian. Tani, zoti Bushati, Ballkani i hapur, projekt politik, si që thamë, apo një projekt ekonomik? Po, faleminderit. Ballkani i hapur, në fakt, tashmë është një realitet ekonomik, social, pse jo dhe geopolitik, derisa ka të bëjë me një zonë caktuar të Evropës, apo dhe të globit që shpesh herë ka bërë më shumë lajmë se sa i takon në peshën që ka, qoftë demografike apo dhe ekonomike. Është një shtys politike, nisur nga kryeministrat e vëndeve respektiv, por që ka në fokus ekonomin, lirinë e lëvizjes qytetarve, kapitalit, rritjen ekonomike dhe pa tjetër zhvillimin e shumë degve të industris të cilat përpiqet të promovoj. Duhet të kemi parasysh edhe kontekstin në cilën është mbajtur dje takimi, një ditë mbas refuzimit
apo mos lejimit të uljes ministrit jashtëm të Rusis, një vënd tashmë në luft me Ukrajinën, në Beograd nga tre vëndet NATO-s. Vëndet NATO-s të cilat ishin ndje në kra të presidentit të Serbisë, cili kishte ftuar mikun e tij, ministrin e jashtëm të Rusis Lavrovi në Beograd, i cili nuk mund ta bëjë takimin, megjithatë dje ishte në kra pikrisht me njerëzit të cilët kishin bërë të mundur, kishin penguar këtë fluturim. Pra, ka dhe një patjetër një mesazh geopolitik. Ballkani gjithmonë ka prodhuar biles në gjuhën politike ndërkombëtare ballkanizimi apo fragmentimi i shteteve apo shumëfishimi i problematikave, njihet sot si në një term pejorativ dhe unë mendoj që ajo që është nisur me luftë në Ballkan, më në fund po zgjidhet me paqe dhe me shtrëngim duash. Dhe ky është një lajm shumë i mirë. Dhe për më tepër, që për herë të parë ndoshta kemi iniciativën e disa vendeve në këtë rajon dhe kjo është in primis, është hera e parë që marrin një iniciativë vetë. Ne kemi parë që shumë iniciativa janë nisur nga Bashkimi Evropian, nga NATO, nga Shtetet Bashkuara të Amerikës, nga shtetet fuqishme në Europë, por kjo është një iniciativë që ka lindur këtu dhe në nisjen e saj ju desh të mbledh shumë sinergji dhe më në fund kemi një mbështetje të hapur të Bashkimit Evropian, dje ishte një nga figurat, 3-4 figurat më të larta të Bashkimit Evropian, komisioneri i zgjerimit dhe pikërisht ai që na duhet ne në këtë zonë. Gjithashtu kishim dhe ndërhyrjen dhe mbështetjen e hapur prapë të Shteteve Bashkuara të Amerikës nëpërmjet deklaratës së Departamentit të Shtetit. Është një nismë që derisa ka të bëjë me kryeministra dhe me lider politik, është një nisje që ka pasur një iniciativë politike, por që ka një fokus dhe është një mision ekonomik i qartë. Për të thënë që është një mision ekonomik i qartë, por është edhe një nisje. Po nëpërmjet ekonomisë, mos harrojmë që shumë vende edhe një fjali, shumë vende e kanë nisur paqen dhe e kanë nisur bashkimin politik nëpërmjet ekonomisë, siç ishte në 51-shin bashkimi i vendeve që sapo kishin dalë nga lufta atë nëpërmjet Çelikut edhe keni parasysh Francën, Francën me Gjermaninë me marrëveshjen e Çelikut edhe të karbonit. Jemi okay. Tani, por ndërkohë më kujtohet një detaj fare i vogël ku presidenti Vučić përballë gazetarëve ju drejtuar një gazetar i Klan Makedonia dhe i tha, i bëri një pyetje. Po Republika e Kosovës tha, më falni tha për kë punoni ju, dhe Vučići, unë tha punoj për Klan Kosova. Më falë, Klan Makedonia. Mm-hmm. Aha, ne tha nuk e quajmë Republika e Kosovës. Ne tha, kemi emër tjetër. Pra, entuziazmi juaj mua më pëlqen, por kemi një problem transition. I thotë, Kosova nuk është Republika e Kosovës, është një emër tjetër. Jo, do kaloj tani pa. Të shkullaku dhe, pa, nuk e kam për replik, po, unë do, të shumë, mua më mbeti, këj moment më mbeti shumë, cinizmi i presidentit të Vučić ishte i te i skajshëm në këtë rast. Në këtë rast. Shkullak, ju më qenë shumë kritik nga i Balkanit të hapur, përse? Shiko, pse jam kritik? Jam disa arsye, pse jam kritik. Në radhë parë jam kritik, sepse është i nisëm që unë është shikoj që imbi vendoset edhe disa nismave tjera që janë në rajon dhe nuk janë zbatuar, nuk janë vënë jetë nga Beogradë, kryesisht. Plasë për marveshën e ceftës, të cilën e kanë nëshruar dhe Kosova, marveshën e ceftës është mota mo, copy-paste e marveshën që i thonë në Open Balkan, mund të quhet procesi Novi Sadit ose Mini Schengen, ka marrë disa emra, që është iniciativë serbe, e cila për sëri anashkalon problemin e Kosovës. Edhe në marveshën e ceftës, që ka pas në nënshkrim nga gjitha vëndet e Ballkanit Perëndimor, përsëri Serbia nuk ka pranuar të njohë doganat dhe taksat e shtetit të Kosovës. Është një nismë gjithashtu që i mbi vendoset edhe tregut përbashkët rajonal, i cili është iniciativë e Bashkimit Evropian brenda kuadrit të procesit të Berlinit. Dhe unë kam më tepër besim tek një proces, tek një treg i përbashkët që ka si garant Berlinin, Parisin apo Brukselin, se sa në një proces që ka garant Beogradin. Pse e them këtë? E them këtë sepse vetëm po të shikojmë shifrat e fundit që monitor i referojnë statit dhe i ka publikuar sot,
deficiti tregtar mes Shqipërisë dhe Serbisë është thelluar tmerrësisht në këto 4 muaj që kanë filluar të zbatohen disa nga marrëveshjet e Ballkanit të Hapur. Pra është rritur me 128% ky deficit tregtar vetëm këto 4 muaj krahasuar me 2017. Pra këtu kemi një ekonomi shumë më të fuqishme në rajon që është ekonomia Serbisë dhe disa shtete me ekonomi më pak konkurruese, më pak zhvilluar, të cilat nuk kanë si garant, siç kanë pasur vendet tjera kur krijuat tregu i përbashkët evropian, që humbjet e shkaktuara për shkak tregut përbashkët kompensoheshin nga vendet antare. Pra gjë e tillë nuk është. Kjo është sa i takon rrotoshën aspektet ekonomik. Në aspektin politik, sigurisht që nuk mund të pres me entuziazëm një nisëm që vjen nga dy lider, që është Vučić dhe Rama në këtë rast, që deri 2-3 vjet më parë ishin për një Ballkan etnikisht pasër. Pra përndarje territoresh, shkëmbim territoresh dhe popullsisë, lugina Preshevës shkon ande, kjo vjen këtej, që ky është një shans i madh që na jepet një 100 vjet që Angela Merkel ta kryeministri jonë është kancelare e Gjermanisë dhe jo e Shqipërisë, që ky është një rast që ne duhet ta humbim. Dhe nga ideja një Ballkan etnikisht pasër, sot jemi një Ballkan pa kufi fare. Pra mu kjo më duke sharlatanizëm politik, dhe këtë e shikoj më tepër si një përpjekje të dy individve, të cilët kanë mbi një dekadë që drejtojnë me autoritarizëm vendet e tyre, dhe që modeli ekonomik apo demokratik që kanë ndërtuar është i dështimi plot. Pra po të shikojmë sot Serbia, po të referohemi në raporteve ndërkombëtare si Serbia, si Tirana, si Shqipëria, qoftë raporte ndërkombëtare, qoftë mediave më prestigjioze, janë shtete ku nuk ka konkurrencë të mirëfillt ekonomike, ku pushteti kontrollon pjesën më të madhe nëpërmjet oligarkisë dhe nëpërmjet kontrollit bizneseve, që kontrollojnë mediat, që dy vende ku opozita pothuajse është asgjësuar fare, pra ku lirit themelore, demokratika të dyja vende regjime hibride, quhen, pra të dy këto vende që s'kan arritur dot për 10 vjet të krijojnë një model të ekonomie funksionale, tregut dhe të një demokracie dhe të një hapësire lirie të mjaftueshme për vendet e tyre, do na krijojnë tani mbas kaq kohësh një rajonit Ballkan që pas ka ca vera europiane që këta të shkojnë drejt Evropës dhe mbi të gjitha, përfundova dy fjali kam, për sa kohë dhe vetë Brukseli, dhe vetë Berlini, dhe vetë Washingtoni shikon me skepticizëm dhe dhe si kusht në të gjitha prononcimet e tyre, që këto procese nuk duhet ti mbi vendosen ose të konkurojnë procese integruese europiane ku përfshihen këto vende, që nuk kuptohet procesi i Berlinit, pavarësisht se kryeministri jon thotë atje në Bruksel janë lodhur, do shkoj këtu me Vučićin t'i japi energji, edhe me të Kovacevskin si e ka këtu, do shkojnë t'i japin energji këta bashkimit evropian, se mbasi janë dritën këtu, ta që do ndihmojnë dhe bëhen. Unë besoj që garant për këta janë këta. Dhe zotin Escobar dëgjova dhe lexova me shumë vëmendje, dhe ai thoshte, shpresoj dhe sugjeroj që kjo nisëm të mbetet ekskluzivisht një nisëm ekonomike. Po se s'ka mundësi tjetër. Jo, jo, po se politike që do të thotë. Që ti po mbi vendosesh bashkimit evropian. Sigurisht, sigurisht. Se ti pas ke një orientim ndaj lindjes. E para dhe e dyta thotë, për herë të parë ka shtu një fjalë. Aty ka drejtu i Rusijës. Pastaj ka shtu një fjalë, po ti më të vëmend që më ai thotë. Jo, se deri tani është thënë që kjo nisëm të jetë funksional, ti duhet të jetë gjithë përfshirëse. Ai dietha një fjalë tjetër, gjithë përfshirëse, dhe e barabart me zvendeve antare. Është pikërisht fjalia që Zoti Kurti megjithatë ata ishin në kryeministit të Maqedonisë që ne duhet të jemi të gjithë barabart. Nuk mund të ketë një nisëm ku vendet pjesëmarrëse nuk janë barabarta. Megjithatë kaq përfaqësuesi i Bashkimit Evropian dhe në mënyrë rituale dhe përfaqësuesi i Shtetit Bashkuar të Amerikës siç e përmendi ju Escobar ishin pranishëm takimin e dieshëm. Po pra po s'kan domethënë gjë. Tani Zoti Bozo thuhet shpesh që Ballkani i Hapur favorizon Serbinë, sepse ka ekonomi më të fuqishme. Në fakt, ky është një proces që edhe sikur Shqipëria të jetë mbyllur, Ballkani të jetë mbyllur, Serbia e mund Shqipërinë. Prodhimet serbe hynë në Shqipëri edhe kursesh procesi Ballkanit. Dhe ne kemi të konfirmuar tashmë këtë. Lidhja e biznesit shqiptar me biznesin në serb është shumë e madhe. Ne marrim mande deri grurin, që mund të ishim rrezikuar pas luftës së Ukrainës. Në qoftë se Vučići që ja ndërpreu, mund të ndodhte që të
të ndërprisë edhe Shqipërisë. Po për shkak të këtij raporti nuk u ndërpre, nuk marr vetëm të element, por marr faktin që nëse Shqipëria goditet, pyetja ime është në këtë plan që ore Shqipëria është me dobët. Çfarë ka Serbia në këtë histori? Dhe pse nuk duhet bërë kjo hapje ekonomike gjithmonë po flas? Secili fiton profesionalisht dhe me mundësitë që ka. Raportin që përmendi të monitorit, që përmendi Shullaku, citoi një gjë shumë e thjeshtë. Serbia vërtet e mund Shqipërinë, por ti mund një Maqedoninë. Maqedonia mund Kosovë, nuk është puna ta varrosësh tjetrin orë. Jo, po pse ti? Prandaj tretë përbashkët evropian ka garanci, zoti Ylli. Ne nuk marrim dot për sipër, po ku ka më garanci? Po nuk marrim dot për sipër të rregullojmë Bosnjën. Do të ketë tretë përbashkët i pa pas garant. Që mos zhdukësh tjetrin, njeriu po njeriu nuk është ujku. Po është ujku. Jo, jo, po ka rregulla. Urdhro, urdhro. Zoti, zoti Bozo. Do të marrveshë do vendosë çfarë. Ja, s'të dëgjojmë Bozo. Po, po gjithmonë veshjes, o ma futu ta fut. Këtë e tha në fillim të insertit edhe kryeministri, duke përmendur faktin që nuk është se do ngelim për grur, tha, sepse në fund ditës tregtarët shqiptar vazhdojnë të furnizohen atje. Por kryeministri nuk deshte apo nuk se vajte mend cilësonte pse ka ndodhur një gjë e tillë. Domethënë praktikisht ajo që propagandohet si Ballkani hapur, në ndimin tim nuk është as marrëveshje ekonomike, ta shpjegoj pse, as marrëveshje politike, por është një, le të themi, një iniciativë për protagonizëm politik. Po dhe ky është i cunguar. Nuk është marrëveshje ekonomike sepse gjithçka që është thënë deri më sot në Ballkanin e hapur, gjithçka që është premtuar, le të themi lëvizja e lirë e mallrave, lëvizja e lirë e njerëzve, aksesi në tregun e punës, këto janë të gjitha pjesë të një marrëveshje shumë herë më komplekse, shumë herë më të gjatë dhe të gjerë, e cila quhet CEFTA apo marrëveshja e tregtisë lirë të vendeve. Jo vetëm kaq, po CEFTA është shumë herë më elaboruar edhe përsa i përket çështjeve, sepse përmban shumë më tepër angazhime. Dhe domethënë CEFTA u nënshkrua nga kryeministrat e rajonit në diku në Mosgaboj në fundin e vitit 2006. Dhe CEFTA përmban të gjitha elementet e një tregtie të lirë. Jo, jo, ka se e ka një CEFTA, BEFTA, TEFTA. Jo, jo, jo. Un po të them. Ja, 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 po ka rëndësi shumë, Ylli, Ylli, ka shumë rëndësi kjo. Shiko, kjo është gjë më rëndësishme. Nëse ti do ta futesh te kjo, kjo është një proces politik për protagonizëm, ja urdhro, jo, sinkronin. Jo, jo, më lër ta mbaroj. Jo, dëgjoj edhe vazhdo ti. Sinkronin, njëshin, të lutem. Sinkronin Sali Berisht. Saliu dije ka qenë dakord me këtë proces. Në doktrinën e Trumpit, si pas të cilës stabilizimi ekonomik ndikon, ka ndikim të fuqishëm në stabilizimin politik, natyrisht ideja e mini Schengenit është, apo e Schengenit, është një ide e pamohueshme, atraktive, se ti nuk mund të flasish për normalizim ekonomik në një kohë kur të nxjerrësh një seri barrierash këtij normalizimi. Dhe nuk e rrethon Kosovën, se Kosova me zgjatë do të ndodhet sërish në mes, siç keni thënë ju, e rrethuar. Kosova, jo, Kosova firmos në shtëpinë e bardhë me garancitë më të mëdha për këtë marrëveshje. Kosova nuk ka firmosur Novi Sadin, por ka firmos parimin në shtëpinë e bardhë. Pra, s'ka asgjë, po ne jemi dakord, nuk kundërshton këtë që po themi ne. Është komplet në tjetër kontekst dhe po e sqaron komplet ndryshe. Ti mund të thuash çfarë duash, po ti nëse me që është Trumpi. Jo, s'ka lidhje me Trumpin. Pushtet, dhe kur është Trumpi në pushtet Shtetet Bashkuara, mini Schengeni është Ballkani i Hapur. Është ndruar emri, është ndruar në Ballkanin e Hapur. Çka ka firmosur? Është ndruar për parime. Të lutem. Për parime. Të lutem, jo për sikur. Jo, për jo duhet të respektojmë shikuesin. Patjetër. Ai ta mësoi çfarë është kjo, nëse ata i se din. Mini Schengeni është Ballkani i Hapur. Apo jo? Po s'mund të bënin një iniciativë dhe t'ia vinin emrin Mini Schengen, se nuk shkon. Nuk mund ta bënin për këtë arsye është ndruar emri. Tani ky zotëria thotë që Mini Schengeni është normal. Po me që ishte Trumpin pushtet, principet. Jo, jo, me që ishtë Trumpin për shtetë, ishë okej. Tani që ishtë Trumpin nuk ishë okej, qdo me thënë kjo? Më jep pa kotë të ta. Si e kuptova unë, se mba jam në të intervjis, po si e kuptova unë. A i thot diçka, Berisha thot diçka. Principet e mini Schengenit, pra hapja, lëvizja lirë, barazia e gjithë shka tjetër, janë okej.
Dhe në fakt në letër as ti as unë as njeri nuk mund të tishaj a priori. Çështja nuk është këtu. Çështja është që kur merr përsipër të bësh më shumë se kaq. Dhe po them, çfarë përmend kryeministri si arritje janë të gjitha të arritura në marrëveshjen CEFTA, e cila është shumë herë më e gjerë, më e gjatë, më e mirë se është është e paralizuar. Topike është, e kupton po. Çfarë diskuton? Gjithsesi, si, çfarë të keqe ka diskutosh të bësh këtë këtë për. Jo, jo, një sekondë, një sekondë. Politikisht po politikisht po ta pyetësh Skobarin, më fal, hello. Që janë mbledhur këta ke zoti Ylli dhe po diskutojnë, mirë bëjnë thotë ska si gjë të keqe. Po kjo nuk do të thotë që ne mos analizojmë çfarë rrezikë ka. Çfarë rrezikë, çfarë dhe kush është thënë. Shumë më lutun. Atëherë, pse duhet të mbulim të CEFTA dhe jo të marrveshjet që mund të lindin nga Ballkani i Hapur? Sepse CEFTA është negociuar në mënyrë prit. Po se kam. Prit një sekond, një sekond. Un kam këtë. Jo, jo, për të vënë dallimin. Po më le të flas dy fjalë për të vënë dallimin. CEFTA është negociuar me të gjitha palët në mënyrë të barabartë, dhe është marrëveshje e mirë fill tregtare. Dhe këtu në marrëveshje tregtare nuk ka palë të avantazhuara dhe palë të dizavantazhuara. Tani po tallin gjithë. Garanci për CEFTA-n, CEFTA është thelbi i gjës. Çfarë ke arritur në tregtinë e lirë CEFTA? Asgjë tjetër më shumë se. Ai bashkimi evropian po tallet me ne vë Bullgarin aty për të tallur me ne. Nuk po tallet. Bashkimi evropian vetë vë Bullgarin tallet me shqiptarët, më thonë. Ylli, me çfarë marsi ekspert ekonomist mos ta bëj folklorik. Tani CEFTA është baza e marrëveshjes tregtare të gjithë vendeve të Ballkanit. Po çfarë ka realizuar CEFTA? Po kuptuam CEFTA. A mund ta thuash? Nuk kuptojnë. A mund t'ju thuash shqiptarëve çka ka realizuar CEFTA? Liberalizimin e tregtisë në rajon dhe rregullat e barabarta për të gjitha vendet për të kthyer në treg të përbashkët evropian. Atë që si Berlinit e përcakton si thelbin e afrimit të Ballkanit në Evropë. Tregu i përbashkët evropian, po ja prat, apo pyet. Më lër ta shpjegoj. Po mund ta thuash vetëm ti tani. Çfarë ka bërë CEFTA? Unë jam qytetar i Ballkanit. Po. Çfarë ka bërë CEFTA për mua? Do më japësh deri çakon ato. Po ti ta them të lutem. Po vetëm ti po fletë. Po s'po flas. Po më thuaj çfarë ka bërë CEFTA? Atëherë, ta mbaroj një fjalë imu. Nëse ne themi që duhet krijojmë një treg të përbashkët në Ballkan. Dhe ky treg ti afrohet sa më shumë konceptit të tregut të bashkimit evropian, në mënyrë që bashkimi nesër të bëhet pa probleme, atëherë këtë gjë e realizon CEFTA dhe vetëm CEFTA. Të gjitha rregullat e lojës, rregullat për doganat, për tregtin, për papengesa midis vendeve, për lëvizjen e lirë të kapitalit, të mallrave, gjithçka, këtë e ka realizuar CEFTA që kur në shkruar. Ka 15 vite që funksionon CEFTA. A, për COVID. Dhe po, në mënyrë progresive, vazhdojnë akoma probleme. Vazhdojnë akoma probleme në mënyrë progresive që tregtarët të investojnë pas një lloj problemi. Atëre, dhe prandaj ka kot. Prandaj po pres rradhë. Në rregull. Prit, ja një sekond. Vazhdojmë. Kështu që atë që Berlini, procesi i Berlinit, që është thelbi i gjës, e përcakton si element kryesor krijimi i tregut përbashkët evropian, tregut përbashkët rajonal, më falni, këtë e ka realizuar CEFTA dhe vazhdon të realizoj CEFTA. Ballkani i Hapur nuk është gjë tjetër. Ti e merr çfarë ka arritur CEFTA, e paketon, i fut një etiketë politike dhe ai ta shet për Ballkanin e Hapur dhe thotë, unë do bëj Ballkanin e Hapur, do bëj këtë këtë këtë. Janë të gjitha komponentë që janë realizuar dhe vazhdojnë të realizohen. Okay. Dhe s'ka as të re, as të vjetër. Praktikisht ai është duke thënë njerëzve, kjo si ta shpjegoj unë ty, kam bërë një lojë thotë, ai kam shpjeguar një lojë me top që luhet me një ti thua është futboll. Jo, jo, thotë ai, nuk është futboll, thotë. Është lojë tjetër, por është futboll, thotë. Pra, gjithçka që është arritur në tregtin midis vendeve dhe për ta barazuar tregun ton nga pikpamja rregullatore me atë të BE-s tek ka realizuar CEFTA. Dhe këtu fillon dhe mbaron ekuacioni. Çdo gjë tjetër është e paketuar, çdo gjë tjetër është e paketuar. Ndoshta me që jemi në orën 9 dhe jo të gjithë ata që shohin kanë mësuar shkrim dhe këndim. 99. Mund të jetë 99. Mund të themi çdo më thon CEFTA se ishte me shkurtim. CEFTA është akronimi i Central Europe Free Trade Agreement. Pra, tregtia e thash anglisht, marrëveshja tregtisë lirë për vendet e Evropës Qendrore. Një pyetje kam unë para se të filloj vini. Po tjetër. Sepse unë po e them që në fillim të bisedës që unë jam fare ekspert juaj për të çështje. Jetë me qetë. Le ta themi. Po unë je banorin. Jo, unë mund të kontribuoj në mënyrë naive si qytetar, jo si gazetar kësaj radhe. Unë kam një pyetje. CEFTA ti the që ke sa vite ka që funksionon si? Ka është ratifikuar nga vendet e rajonit që në 2007, mos gabo. Bukur. Atëherë kam një pyetje. Ka qenë ky show ku mblidheshin kryeministrat, s'ka radhën rrodhën 5 në duket. Ka qenë ky show dhe atëherë për shkakun ku vente kryeministri për shkakun të Sali Berisha. Po, është bërë vetëm një takim kur është firmosur për herë të parë CEFTA në 2007 në Bukuresht. Vetëm një. Vetëm një herë. Prisi kom. Dhe kush ishte atje? Kush ishte atje? Ka qenë kryeministra të gjithë vendeve të CEFTA-s, nivel kryeministri. Te Evropës Qendrore. Në vitin 2007. Jo, 7. Pra ishte, pra nuk është bërë këtyre.
Plus është Moldavia, më septa hynë dhe Moldavia. Pra, është komplet tjetër gjë atë. Është Rumania. Jo, hynë, Rumania hynë, Rumania ishte Kroacia, po e cila doli me. Pra, është gjë tjetër gjë. E no, le ta themi, nuk çka i soi, pra. Është njësoj totalisht, nuk ka lidhje. Marrveshjet, marrveshjet tregtare dhe këto, është njësoj. Jo, fare. Kjo nuk pas vonte. Dhe po të marrësh një marrëveshje botërore dhe kështu. Gjë tjetër që mund të jetë. Gjë tjetër mund të jetë. Edhe një marrëveshje botërore po të marrësh, janë me dakord. Tani, çiko. Marrëveshjet tregtare. Nëse sa mbarova pyetjen. U shoh që për të parë një herë në pak muaj, mbliden gjithë ta liderat e Ballkanit, mbliden bashkë dhe dalin në bashkëkonferencë shtypi. Jo të gjithë, gjysma. Mirë, po mungon Kosova, dakord. Po dakord. 56-ta. Është mungon ajo që është më e rëndësishmja për ne, gjeopolitikisht. Shumë, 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 tre. Pastaj, një sekundë. Kanë shkuar tre, po të paktën kësa radhë erdhi ky. Shumë, sa firma. Jo më erdhi, jo më erdhi, ja ta them kush erdhi. Erdhi kryeministri i Malizi, i cili nuk përfaqëson partia kryesore e e kuptova. Është kundër Ballkanit. Me që mora fjalën pa partia kryesore e Malizi, Emilio Gjukanovic, është kundër partia kryesore e Malizi. Është kundër. Është kundër dhe ky nuk e di që nuk është partia kryesore e Malizi, partia Emilio Gjukanovic. Baron. Në qeveri sot po, qeveria me votat atyri, do të thotë. Por a thënë diçka më parë, më që më erdhi fjala që se pastaj do të marr më vonë. Kurse ai është njeriu i Vučićit, ai që përfaqësonte tani ima po flasim për një marrëveshje, nga informacione Arjan ti e kuptove këtë që është një marrëveshje për Evropën Qendrore. Bile po ta shohësh. Cefta. Cefta. Po po, tani po ta shohësh në një plan më të gjerë, apo diçka, në Cefta. Shiko, Kosova është quajtur entitet dhe ka firmosur dhe Serbia. Do të bëjmë një marrëveshje. Ka papjet dhe ka, e ka respektuar këtë gjë. Sot në Ballkan e Hapur. Kjo është një marrëveshje rajonale, shkollak dhe këtu Serbia bën sikur Kosova nuk ekziston më. Do të bëjmë një marrëveshje. Arjan, nuk e di. Mos flasim për gjëra që nuk i dim. Ceftën e dim ç'është? Po çfarë është Cefta për shkakun? Sipas faqet e tij. Një marrëveshje ekonomike. Çfarë shpjegoj? Çfarë presupozon? Presupozon një marrëveshje për marrëdhëniet mes vendeve në këtë në këtë pjesë e Evropës Qendrore. Tregti është tregti e pastër e lirë, që për vetë gjithçka. Po. Dhe është mbledhur madhrave e kapitalit. Është mbledhur një 2007 dhe i ka varur hejbet pastaj. Investimeve, investimet. Dhe është mbledhur në 2007 thotë dhe i ka varur hejbet. Kaq. Jo, jo, si ka varur. Çdo më çka bën? Çka ka bën? Po çdo më thënë që ka varur hejbet. Nuk ka marrëdhëniet. Ja shtallur me të gjithë dhe me rajonin, jo, me ne. Jo, jo. Sidomos me ne. Kjo pasaj është muhabet kot. Gjithsesi. Urdhro, le të themi këtë. Atëre debaton, qofse për të kuptuar nivelin. Jo, jo, jo. Jo më mirë, o nuk është ekonomi. Një përgjigje Arianit vetëm. Po jo, jepi edhe përgjigje. Një hint, edhe aty më patjetër, po meqense tani në bisedë ke qenë tipi, sepse edhe unë kam lënë qëllimin. O Ylli, mund të themi fjali? Urdhro. Siç e shoh unë, në mënyrë naive dhe jo as pak të specializuar se të kështu. Po mirë, nuk je ekonomist, po të kupton këtë. Më ai sa kam parë, kam mëzuar dhe më kanë thënë diplomatë ndryshëm këtu në Tiranë, ku ka rënë muhabeti i bë. Të gjithë ata që thonë që ose gjithë ata që munduan të propagandojnë që kjo është më shumë ekonomike se sa politike, është komplet një bullshit, se në fakt kjo është vetëm politike. Pra, nëse për një marrëveshje ekonomike do flitet për Ceftën, ku janë gjitha këto brenda, kjo është totalisht politike dhe e bër bukur. Qëllimi, siç më thanë ekspertët, është shantazh i hapur ose i kamufluar, varet her pas here, ndaj Brukselit, ndaj Brukselit, që ka heshtur ndaj Shqipërisë. Dhe një shkelje syri botës tjetër që nuk është në Bashkimin Evropian. Ky është qëllimi. Dhe për mua, nëse është ky qëllimi dhe nëse ky ia del, po Rama do mbetet në histori, po. Ka di. Mirë bën. Ky është qëllimi. Ose pse ata von Bullgarin tani të tallet me ne? Nëse ky është qëllimi. Lidhja ka Shqipëria me Bullgarin. Atë tregon që Rama del një super furboj papar, bashkë Vučićin. Po pse çfarë bën Rama që del çfarë fund? Po për çfarë? Ose gjë vogël duket ti kjo? Po pse mund vë Bullgarina i tallë me ne? Ai shkon profesuesi amerikan atje dhe i thot nuk jam kundër se çfarë bën. Po e morin tavolin pra. A mund ta futim bisedën se sa diskutoni për të bënë një rafshin ekonomik? Dëgjoj, rafshi ekonomik është çka kanë ritur të mos fali. Në qoftë është qëllimi asgjë, lëvizja gjithçka, kjo do duket. Mirë, mund bëhet vetëm një. Po asgjë mund të dalë kjo. Në Cefta mund të dalë asgjë. Në qoftë më fal Bozo. Në qoftë do kemi lajme të tilla si ky sotni, që kryeministri holandez është për një për thuaj e për hapjen e negocieve me Shqipërinë. Por nuk e lë parlamenti dhe qytetarët nuk duan, por kryeministri vetë është se filluan këto tani. Pra nëse Rama në të ardhmë të afërt, nuk e di se kur, do arrin një qëllim me këtë. Si siguron Rama hapjen e negocieve duke bypassuar Kosovën dhe duke u lidhur me Serbinë? Po i te i kalojmë hapjen. Thjesht mundohet të them këtë gjë pra. Të lutem. Cili është rreziku mua kjo? Cili është risku Julia? Mund ta dim cili është risku i kësaj më vonë? Po rreziku vetëm një fjali dhe e mbyll. Ka një rrezik. Një fjali dhe e mbyll. Në rastin e Ceftës. Mira, nuk e di un, po ka rrezik. Ora zero. Në rastin e Ceftës, Arjan. Zero në dy raste. Me edhe apo nën presionin e Bashkimit Evropian dhe të Amerikanëve, është njohur si pal nën shkruse e këtyre marrëveshjeve.
është marrëveshje ekonomike e mirëfat. Edhe këta të dy marrëveshje ekonomike premtojnë, as gjë tjetër se s'kan ku shkojnë më gjatë. Këta premtojnë çka ka realizuar. Jo, janë furbo, nuk duan ta fun hapur. Ktu, ai bëri pyetjen kush është Kosova tha, si e quajnë Republikë Kosovën, e dëgjova çfarë tha unë. A mund të ndryshoj? Zotëria, kuptohet diferenca? Nuk është shantazh politik për ekonomist. Nuk është fare ekonomist. Atëherë, Ballkani i hapur është CEFTA plus, është mini Schengen plus dhe shumë procese të tjera të ndërthurura bashkë. Jan plus thua ti. Më fal pra. Ta mbaroj. Mini Schengen i ka lindur si koncept i lëvizjes lirë të njerëzve. Dhe ka të bëjë me këtë. Ballkani i hapur flet për lëvizjen e lirë të njerëzve, për njohjen e diplomave, të mallrave dhe të investimeve. Qartë. Ndërkohë që CEFTA është e zbatuar nga OBT-ja në të gjithë botën. Pas luftës CEFTA nuk ka lidhje me OBT. Po nafta, të gjitha këto pra janë nga OBT. Nuk ka lidhje CEFTA me OBT. Më le ta mbaroj unë të shih burrin dhe thotë, po ç'ke dhe dëgjova deri në fund. Në çdo vend të botës ka marrëdhënie rajonale ku lehtësohet që tregtia të shkojë sa më mirë, të ultiqen kuotat, që quhen disa shifra që të mund të importosh apo të eksportosh më tepër, të hiqen doganat, pra të lehtësohet sa më shumë. Globalizimi ka ndodhur për shkak të marrëdhënieve të tilla. Kto i vendos OBT-ja dhe të gjithë ata që marrin pjesë. Tani Ballkani i hapur përfshin CEFTA-n, përfshin dhe mini Schengenin, përfshin dhe shumë procese të tjera për të integruar këto vende. Nuk është karshillik, nuk është një agjend për te. Po vetëm më lejo ta mbaro çka do të thashë. Do ta shkoj. Vetëm bëjmë ajo, nuk më presi. Nuk e kam kështu se nuk e kthej dot çfarë, se kam me kaset. Nuk është karshillik, është një punë komplementare, duke ecur në po atë rrugë. Cili qëllimi? Derisa tash nuk mund të rri në standby rajoni. Po ja pak të po të them. Nuk mund të rri në standby ky rajoni jon që është me 20 milion njerëz, me një ekonomi të vogël të krahasuar. Europën, derisa Europa të zgjidhë gjithë problemet e veta të brendshme dhe ato të jashtme, siç po dalin me luftën, ndërkohë që shumë pjesë të integrimit që do sillte dhe Europa, qoftë në investime, qoftë edhe në lëvizjen e njerëzve, qoftë në tregtir shumë më të hapur, ne mund t'i fillojmë dhe t'i bëjmë. Dhe është e njëjta agjend duke punuar nga ne. Dhe e thashë në fillim, nuk pritet që çdo gjë ta bëjmë me një tutor apo me një figur babaj që gjithmonë na mbledhi ashtu, të fillojmë të bëjmë dhe ne ca punë vetë. Shumë mirë. Dhe këto janë shumë mirë. Tani, e para. Ne jetojmë këtu e duam këtë vend, nuk është kërthiza botës tash. Ta shikojmë pak edhe me sytë atyre. Fundi kavalli, mos nuk ka lidhje fare. Jo, nuk e thash, nuk kemi fundi. Ma leo ta mbaroj, të lutem. Pra, ta vëmë dhe në kontekstin e Bashkimit Evropian ku është sot, NATO ku është sot dhe gjeopolitika ku është sot. Në qoftë se Shqipëria dhe vendet e Ballkanit që jo më larg se në një analizë që ishte pardje te The Economist, është një grop e zezë me për masën e Ballkanit në mes të Bashkimit Evropian, thotë, që duhet zgjidhur nga Ballkan, nga Bashkimi Evropian, po që nuk i ka akoma të gjitha sinergjit mes 27 antarëve për ta bërë këtë ftesën në fund, sepse Maqedonia thotë ka 20 vite që pret pa drejt, sepse Shqipëria po pret. Atëherë, të mos parakalohen këto vende, sepse në qoftë se bëhet një fast track geostrategjik politik, një procedurë shumë e shpejtë për Gjorgjin. Ne përgjigje është ajo zotë, se po thua gjithë atje se ti. Më shpejt. Ta do të futesh. Dua ta fal ta mbaroj të tinë të mbaroj. Ka këtu ka kone vet. Po pra. Tani të gjitha në qoftë se do bëhet që nesër të futet Gjorgjia dhe Ukraina. Nuk përgjigjesh bën vjen keq. Pse nuk përgjigjesh? Unë thar cili është qëllimi që do thot. Bashkimi Evropian vërtet filloi me qymyrin e me këto, me hekurin. Dakor? Një sekond pra. Po. Unë do e kuptoja që fillonte kështu. Po pse më? Po ama një sekond. Me kalimin e kohës ne kuptuam një gjë, që ata, mirë apo keq, nuk ka rëndësi. Unë për vete nuk jam skeptik, jam euroskeptik. Po të patën e ka një qendër në Bruxelles, ka një president Komisionit Evropian. Në qoftë se unë do shifja në horizont që Ballkani një ditë do kishte për shkakun një herë Vučićin, njëra Dramën, njëra tjetrën, këtu do e kuptoja unë. Po ne po ecim, jo, ta udhëheqim Ballkanin. Po këta të dy janë, këta të dy kanë iniciativën dorë. Nuk ka asgjë. Ora krijohet komisioni, siç është Komisioni Evropian. Do të merrem me burokracinë, ata udhëheqin vetë, s'ka nevojë për komision. Ta mbaroj 3 minuta, po duhem për alibi. Po hyre në vend tjetër mos. Po syr në vend tjetër. Tani diskutimi ku e futi. Bozo, jam i qartë Bozo, jam i qartë. A mund të se nuk e shpallë qëllimin? 1 minutë që nuk e shpallë qëllimin. Po nuk do mërta shpallë qëllimin. Dalë më dalë. E bën presionin pa pa e në studio mund ta. Po mirë, ne këtu në studio do mundem ta kuptoj. Çfarë do thot? Çfarë do thot? Që të gjitha këto që un po flas i kanë bërë të tjerët, po un po tregoj këtu që pos më varet mua un dhe Vučići mund të bëjmë një gjë tjetër. Po asnjë gjë s'do bëj se s'ka çfarë bën më burta shikoj. S'ka çfarë. Ma dëgjoj një minutë. Po si ti çfarë do të thua pra? Çfarë thua bash?
paqëtimi nëpërmjet ekonomisë që është shumë më vjetër se ajo që thotë Berisha. Po si mund paqëtoheshti në Ballkan? Ma lejo ta marrë në Kosovë më një armër, po prit pas do të kjo nonsens. Po nuk prit pas do të trajtojmë Kosovën ndryshe. Prit tash. Një sekond. Paqëtimi nëpërmjet ekonomisë është më vjetër se ajo që thotë Berisha që po bën Trumpi. Dhe nga 51-shit deri në 2001-shin që u bashkua Europa në euron, u desh një rrugëtim i gjatë. Tash kjo nuk do ndodhi sot për nesër. Po fillojmë me ekonominë dhe çfarë krahasimi është ky apo? Bëj një pyetje unë për krahasimin. Ore, paqëtimi nëpërmjet yllit. A do problemi kryesor është punë Ballkani Bashkuar pa Evropën. Pyetje po bëhet. Dritçit, asnjëriu. Pyetje po bëhet. Po pse Evropa po të merr ty? Po janë ekskluzive, nuk po janë ti do bërt çmos. Do bësh detyrat e tua. Do bësh detyrat e tua. Por zotëri ka një handicap të madh. Kosova është një problem i madh në mes të kësaj historie. Atë më lejo të përgjigjem dhe profesorit. Ai dy iniciatorët, ti je njëri i Partisë Socialiste. I majorancës. Ballkani Bashkuar. Arjan, lutem. Do ishte shumë. Arjan Lule mos e krijojmë. Atëherë, ju jeni përfaqësues i majorancës në vendi, përfaqësues i zot pjesa e Edi Ramës. Po. Tani Edi Rama që është iniciator bashkë me Vuçin në histori. Të lutem. Ja, koncepti i Zotëri, a ka mundësi më burr? Është i bukur thotë. Zotëri, po një bisedë po kam, tani më ndër mua ta drejtoj. Pardon. Lutem. Dha një koncept shumë interesant për ne. Po mirë, dilat jam ata. Jo, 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 jo. Me dhe bë. Do koncepti të zhvillohet. Ja, sa ta marrësh. Po dëgjoj ti këtu. Zotëri. Po. Handicap. Problemi thelbësor në këtu është Kosova. Kosova nuk është zhvillur deri sot, po. Përgjigjem. Në mes. Tani këta dy që e kanë shpallur këtë dhe e marrin përsipër gjithë këtë, e kanë folur me njëri tjetrin çore ç'është kjo punë e Kosovës. Nuk do zgjidhet ky problem se atë që dëgjova unë nga ai me cinizmin që e tha, atë që thash në fillim ore, cinizmin që e tha, Republika çfarë është kjo tha? Kush ku televizioni e ti? Çfarë është kjo tha Republika? Republika e Kosovës, ne nuk e quajmë kështu tha. Po ti plot fuqishëm. Pra, dakord, mole ti plot fuqishëm. Pra, këtu është një problem aq i madh. Sa ky problem sonon shumë pastaj. Bi, urdhëro. Me të njëjtën kohë pyetjen. Urdhëro sot mund të bëhet. Urdhëro pra. Kosova sot është realitet politik i arritur dhe i pakthyeshëm. Dhe patjetër që do njihet edhe nga Serbia në kohën e vet. Brenda problemeve që mund të ketë dhe politika serbe dhe ku do jetë nesër, do vi një ditë të pranoj. Nuk mund ta pranoj nesër. Unë nuk e di për sa vite do e pranoj, po të gjitha këto procese. Ma lejo ta mbaroj. Pranimin në proces. Tani, ndërkohë fakti që Kosova do ulej përballë me zotin Vučić, do fillojnë do nënshkruajnë marrëveshje dhe do gjehet një zgjidhje. Pra, ta mbar këtë s'ka kuptim. Po edhe për këtë kam një përgjigje. Pra ka dy shkolla. O do bijem dakord dhe do ulemi në tavolin, ose hajde të ulemi në tavolin dhe pastaj do bijem dakord. Ndërkohë që me po të ulemi dhe po takohemi, do fillojnë dhe nëpërmjet marrëveshjeve që do nënshkruhen. De facto do e njohim dhe nesër ata që janë ulur për gjysmën e Evropës tani. Dhe nesër ore cefta ashtu në tavolinë ai. Ti po e heq nga tavolina. Malot, ta mbaroj një nuk e heq. E ke hequr nga tavolina me Ballkanin e hapur. Po ti nuk e. O Ylli, më vjen keq tani të lutem. Është bër fantazmë pra cefta. Tani jo nuk është fantazm fare cefta, se do ky ta bëj fantazm. Po Ylli, procesin e për 15 vite Serbia dhe Kosova ulen në tavolinë dhe kanë negociuar të gjitha llojet. Atëherë që ta kemi pak më shumë të punë. Më lër ta mbaroj. Po po përgjigjesh ose? Po përgjigjem më tash. Kosova në kohën e dur do të ulet dhe Kosova. Po ka qenë e ulur më. Për probleme të veta. Ka qenë e ulur. Për 15 vite ka qenë e ulur. Mimën. Në sa më shumë, në sa më jam ndihmon me Florian Mimën të dëgjojmë edhe një në sa më shumë tavolina, ekspert tjetër ekonomie, në sa më shumë tavolina, në konceptin e tij që gjithë të vijojmë. Në sa më shumë tavolina. Ne jam ndihmon me Mimën. Në sa më shumë tavolina dhe iniciativa. Zoti Mima, mbrëma. Ta bashkë aq më shpejt do arrijmë. Një minutë, lutem. Më dëgjon? Jo dëgjoj. Atëre. Mirëmbrëma, faleminderit që do të jeni me mua në këtë moment për tani, mund të më shpjegoni konkretisht çfar humb dhe çfar fiton Shqipëria në këtë proces që ka nisur? Ju tani jeni një ekspert ekonomie, ish ministër ekonomie, gjitha, dhe dini këtë punë më mirë se ju s'mund ta dikush. Ç'ke kuptuar ti nga kjo gjë? A mund t'ja thuash njerëzve? Do përpiqem ta them me fjalë të thjeshta, duke i marrë borxh zotit Çani, shprehjen që ai përdori, e cila është 100% në linjë me atë që unë mendoj për të proces. Na urdhë, unë që s'marrë shpare, prapë. Që ky është një projekt. Ky është një projekt qartazi politik që ka vetëm një synim,
të rrisi valencën në grup, pra jo të çdo shtetit veçantë. Sepse një kërcënim i vogël është hiç gjë për Bashkimin Evropian. Edhe më gjë është Bashkimi Evropian. Kurse 6 vende është një njollë goxha e madhe, e cila po i kese i ikën pjesës perëndimore. Me shkelje syri drejt krijon një problem goxha të madh. Ky është qëllimi i vërtetë në mendimin tim modest. Në rrafshin praktik, përsëri huazoi shprehjen me cilën e hapi Zoti Rakipi. Ai është thelbi i gjithë Ballkanit të hapur. Ju e quni Republika Kosovës, ne nuk e quim ashtu. Dhe kjo punë nuk diskutohet. Nëse doni diskutoni për miell, për vaj dhe për energji elektrike, bujrum hajteni. Pra, ky është tisi ekonomik që tenton të vishet, të paketohet pra kjo karamele me helmin brenda. Shqiptarët duhet jenë vigjilent, jashtëzakonisht vigjilent, pavarësisht kësaj fatkeqësie të madhe që i ka rënë me këtë njerëz që menaxhon punët e shtetit në këto kohë, por fat i madh që Kosova ka djem dhe vajza që i kanë dalë zot territorit tyre dhe që nuk lejojnë askënd të tallet me gjakun e atyre që dhanë jetën, me emrat dhe kujtimin e mira fëmijëve që janë endet pa, vetëm në Gjakov janë 1400 individ endet pa gjetur. Dhe ky njeri del dhe bën shaka, bën sarkazm me njëri i cili është goxha i qartë për punët e kombit vet. Flas për atë tjetrin. Ai tha diçka, 5300 korporata serbe janë sot operojnë në territorin e Maqedonisë Veriut. Nuk ka asgjë të keq, patjetër. Bot pa kufit vin të punojnë. Por nëse ti krijon një varësi kashi produkteve serbe, kashi shërbimeve serbe, kashi lëndëve të para serbe, mos të harrojmë diçka. Të gjitha autostradat jo vetëm kuptimin fizik të rrugëve, por autostradat e gazit, të energjisë, të teknologjisë së informacionit, rrjetet e IT-së, gjithë e hurudhat, rrugët, të gjitha kalojnë për Beograd. Pra, nuk është aq e thjeshtë ylli. Kur thatë ju të vi, bujrum të punoj, nuk është ka gjithë, nuk mund të punosh, ti rezikon të falimentosh të gjithë industrinë tënde, ti rezikon të falimentosh bujqinë tënde. Pra ndaj kjo punë do njërës të matur, por në ratë parë, patriot. Zanati dhe maturia vinë më mbrapa, po t'jen njërë patriot, që të po kenë frikë të ullën me Serbin, si vasallë, sot, si vasallë, si mund të ullën shti me atë që ka vrarë gjysmën e kombit tënd dhe të tregosh barcaleta. Kjo është e papranueshme. Gjithsesi ju bëni shumë mirë që e prekni. Okej, profesor, një temë të tillë është jashtëzakonisht. Tani, okej. Por humb gjë, çfarë humb Shqipëria në këtë? Përveç sa që thoni ju, po kjo është pak në frymën e ajo ka ikur tani, lufta mbaroi të gjitha dhe procesi, nëse ky është një proces, nuk humb gjë Shqipëria dhe Kosova. Kosova po, se Kosova s'futet aty gjënë. Dhe ky është handikapi. Tylli, e di për çfarë problemi. Eno tentoi të prezanton të diçka, po e di për çfarë rregull është bëhet fjalë ti? Aha. Po themi, kontrolli sanitar, fitosanitar dhe veterinar për produktet që kalojnë. Pra, a do t'i njofër ti certifikatët dhe palës tjetër? Të vjena i me një kontrol të ekspert dhe Makedonës. Këtë lërë certifikatët ti si palë shqiptare e pranon dhe viceversa. Ti me Kosovën, po këshu, njifën këto certifikata apo nuk njifën? Janë regullat të tila burokratike, të kryojmë një korsi të dedikume. Pa tjetër, të gjitha këto janë regullat në kapitujt veçantë të marveshjes sefta. Janë regula, janë egzistuse, nuk ka asgjë të re në këto që po diskutohet këto ditë. Absolutisht asgjë të re. Do të alesosht të rektin, pa tjetër. Kjo e marveshjes sanitare sa u miratua dhe ka hynë fuqi. Dhe në qovë se nuk do ishte vullneti, në qovë se nuk do ishte vullneti Serbis, nuk do bëj. Po që arëtëm në pushat, ato janë nëshru që në vitin 2007 dhe janë fuqi, operojnë sot e kësaj dite. Po sot po eksporton Shqipëria në Serbi. Për këtë. Si, sot lindi Shqipëria, sot që erdi Rilindja aty ke... Nuk e di gjova?
Sot në nisi thot, do jetë eksportuar dhe për panë, do shtarë. Po janë rritur, janë shumë fishuar volumet, dhe kjo është gjitha. Dhe ndërko, mos arrojmë që Shqipëria... Janë shumë fishu volumet, dhe mos arrojmë që Shqipëria... Janë shumë fishu volumet, duke shumë fishu hendetjet. Është dhe eksportues turizmi. Jo vetëm kaq, po për shembull kryeministri Rama, shumica e atyre që deklaroi sot që eksportet e fermerëve shqiptar ja bushat. Rama deklaroi që eksportet e fermerëve shqiptar janë dyfishuar në Serbi dhe Maqedoninë e Veriut. Po pra, po janë dyfishuar në vite dhe janë dyfishuar sepse para se të ekzistonte edhe mini Schengeni, ka ekzistuar rregullat bazike të tregtisë. Nga viti i kaluar, nga viti i kaluar. Po pra, vitin e kaluar. Pastaj, çiko, eksporti më i madh i Shqipërisë në këtë rast është turizmi. Ylli, ne po flasim për diçka e cila ka ekzistuar dhe ne po flasim për diçka thjesht ekonomike, po si ekonomike, po si ekonomike. Po viti i kaluar ka qenë mbyllur edhe për shkak Covidit. Po Covidin ka qenë, se nuk krahasohet dot viti i kaluar. Jo, Ylli, një ndryshim. Jo të, ne jemi duke folur, do m'japi dhe Flori. Se jemi në kushte tjera është... Më jep Flori vetëm një minutë kohë. Po s'tjep, duke, më jep, se do ika i pëste. Flori më jep, vetëm një minutë kohë, zotim i ma. Vazhdo, vazhdo. Po, ne jemi duke diskutuar për shkëmbime tregtare, dhe kjo këtë thotë dhe Rama dhe Vučići, regulat bazike të cilës kanë ekzistuar dhe vazhdojnë të performojnë për 15 vitesh. Po nuk janë dëmë, jo. Jo, nuk janë dëmë, por kjo gjë ekziston. Po janë bërë që të shkeme të, janë realizuar që të shkeme të, sepse është 10 fishuar shkëmbimi i maldrave me zvëndeve të Balkanit, pa tjetër që janë bërë, dhe do vazhdojnë të bëhen, se kjo nuk fillon e mbaron për një dite. Kjo është thjesht një projekt, ku ata luajnë protagonizmin politik, dhe i thonë edhe BE-s, edhe shtetë bashkuara, shiko, ne jemi më vete, mund të shkojmë te Turqia, mund të shkojmë edhe diku tjetër, e kupton, po se hapët derët, po e ka thënë ai. Lideri tent, e ka thënë ai. Kronika 101 nuk thoshte njëjtë gjë me. Jo, nuk thot tjetër gjë. Po flisë për tjetër gjë. Po flisë për mini Schengen, për firmosjen e Kosovës. Si ku kundërshton atë gjithë ashtu? Po falë, po flisë për firmosjen e Kosovës. S'kishte lidhje me atë gjë. Apo justifikonte Kosovën pse e firmoi? Po flisë për mini Schengen, nuk e dëgjove. Mi pra mirë. Ishte video për mini Schengenin. Po ishte për firmosjen e Kosovës. Jo më për zbatimin tek zyra presidenti amerikan. Mini Schengenit më burr. Mini Schengeni dhe Kosova nuk ka firmosur. Mini Schengeni i Ballkani i hapur. Sa harrove zotin Mima. Vazhdoni. Me që e pyetë për marrëveshjet. Ndryrë pyetja. Po tani çfarë humbet? Jo, o Mima, dëgjoj, o Mima. Çfarë humbet Shqipëria nga ky proces i dashur Mima? Umbet gjithë Shqipëria. Nuk mund të përgjigjesh me një fiton ose umbet, sepse edhe nëse fiton, humbja mund të vi shumë më mbrapa. Po se ne vetëm humbje kemi patur. Asi gjë sumë. Prandaj të thash që këto punë janë jashtëzakonisht komplekse dhe duhen ndërmarr jo nga politika. Nuk ka punë politika në këtë mes. Zotimi ma ti edhe ke qende përveç ekspert shumë i zoti edhe njëri politikës. Nuk të bëm për shtypje fakti se unë e hapa me kolegët e mi dhe me dy ekspertët, që kanë vënë një Bullgari tani, dhe unë jam plotësisht me atë që tha Çani, që ndoshta u duhet dhe ky lloj presioni perëndimorëve, Bashkimit Evropian, kanë vënë Bullgarinë tani që duke gjykuar Maqedoninë, të tallet me ne që nuk afrojmë, nuk hape negociatat me Bashkimin Evropian. Tani, si e sheti këtë, jam thojë. Nuk kam koment për këtë, sepse ky proces është evident. Por, kam koment për punën e qeverisë shqiptare, sepse ne pavarësisht se pengesën e kemi ke Bullgaria, po ne vetë jemi gati, ylli. Ata thonë që janë gati. Qime? Europa thotë. Europa çdo ditë thotë jeni gati. Është vetëm Bullgaria. Dhe çdo ditë tallet duke vënë Bullgarinë që thotë me problemin Maqedonas. Gati ishte. Për të hapur një proces ose ty s'të futa jashtë për 30 vjet, po për të hapur. Në 2009 gati ishte me këshilltarët e Fierit. Ore nuk po them ti në kohën që qeverisja nuk ishte gati. Me tre kushte, me tre ligje. Po me këshilltarët e Fierit do kishim hapur, do kishim patjetër 10 vjet që hapnim negociata tani. Mund të them diçka? Ti po nxjerr një datë që ishim dakord, edhe me ty ishte gati. Dakord. Kur ishte ti qeverisja? Por tani problemi është dhe ato që nuk do ai të pranojë. Ktu është problemi, këtë po them. Bota është komplekse, s'ka çfarë. Ballkani hapur nuk te kalon dhe nuk kanë shkalon ceftën me asnjë pikë. Pra ajo që tha Eno Bozu, që e pranuat dhe ju, është që këto kanë filluar të zbatojnë dhe janë shumë të mira. Dhe paranoja që do na glabrojnë ata, ndërkohë që kjo ka nisur dhe keni firmosur ju,
E keni firmuar si ju ceftën. Po Ervin. Atëre pse nuk e tha që do na pushtoj atëre kapitalizmin serb, po do ndodhi sot? Se zgaran, jo mos sepse zgaran BE. Zgaran BE, apo. Po sa tu të premton BE, po s'është BE. Ti premton tjetër negocion. Po jo në Berlin, çfarë po? Ke cefta nuk është BE. Edhe Merkelit. Po nuk është ke cefta, është BE. Ky është problemi. Do pranosh, do pranosh zgaran BE apo nuk? Dhe kjo teori nuk vlen. Kam negociuar në emër shtetit shqiptar një vit në Bruksel. Po ti ke qenë bra atëre. Un kam negociuar një vit personalisht. Dhe tani pse se pranon? Skuadron. Jo vetëm e pranoi. Po them që gjithçka që është arritur. Ballkani cefta. Jo, jo, jo. Çfarë do të them është kjo? Më shumë. Rama me Vucic, mos do të ndryshojnë rregullat e lojës, mos ndryshojnë gjithçka. Ky është problemi. Ky është problemi kryesor. Sepse mund, da pra, s'ka ndryshuar asgjë se ky është problemi ballkanit apo jo? Sepse ju ai thotë gjermanisht nuk e njoh. Procesin e Berlinit thotë është tjetër gjë. Zoti ju leadershipin e kemi ne. Cefta ka rregullta gjëra, po ne do ta thellojmë më tutje. Kjo është asgjë. Kush është rreziku? Kush është garant? Shikojmë si rrezik. Kush mund ta? Një minutë, sekond. Un them që procesi i Berlinit për cilin kanë ngul këmbë dhe Gjermania, dhe Franca, dhe BE-ja deri vonë. Edhe Escobar i thotë, ky duhet të jetë proces ekskluzivisht ekonomik dhe integrus në procesin tjetër europian. Pra që është procesi i Berlinit dhe tregu për bashkë. Sepse ndryshe këtu ti futen dhe pasojë. Saktë, pra këto po them. Ne kemi nevojë ta mbaroj vetëm se ju lash ta mbaroj 1 minutë të flas. Ne këtu duam garant BE-n, pse duam garant BE-n? Kur Kosova do 10 herë më shumë se ne garant BE-n. Pse? Sepse janë dy shtete në këtë Ballkanin e hapur, që këta liderët, e dëgjuat, më duket parantezë kryeministrin e Bosnjës se tha, kishte lezet dikur, tha. Kishim një shtet, tha. Ish Jugosllavia, tha, jetonim të gjithë në vllazërim me njëri tjetrin, tha. Pra, këtë Kosova mund ta shikojë si një tentativë për krijimin e Jugosllavisë së re. Dhe këtu ka një problem. Janë 6 shtete, dy nga të cilat për shkak të Serbisë, njëra është vetë Serbia, tjetra është Bosnia Hercegovina, nuk e njohin Kosovën. Nuk e njohin. Nuk është shtet, thëm, Kosova. Pa. Nuk e njohin. Ky është problemi i parë. Problemi i dytë, që unë nuk jam dakord me atë lehtësim idioteske të kryeministit që thotë, "Oh, Ballkani që janë vrarë, janë prerë, këta janë vrarë, janë prerë vërtet." Dhe këta që sjell ky si shembull që kanë bërë paqe të madhe me njëri tjetrin, kanë kërkuar falje për krimet e luftës. Ne Serbis, minimumi që mund të kërkojmë është, po, do bëjmë marrëveshje. Nuk të detyrojmë dot të njohësh Kosovën, por të detyrojmë që aty që duhet të vinë të kërkosh falje për krimet që ka bërë ish kryeministri jot, se Vučić ka qenë ministër në kohën e Miloševićit. Po, dhe mori dhe automatik. Të paktën falje. Po mirë, ky nuk dashka kërkoj dhe falje ky Vučić. Po ne si parlament mund të bëjmë një rezolutë që dënojmë genocidin serb në Kosovë. Po lëmë atë Srebrenicës. Pra, ne po nisemi dhe Kosova ka drejtë difidente. Që qeveria shqiptare nuk zbaton kushtetutën e vendit vet, që ka për detyrë primordiale të mbrojë interesat shqiptarëve kudo që janë, por ka si prioritet të mbrojë interesat e serbëve kudo që ato janë rajon. Dhe unë po e referohem vetëm raporteve që kanë nxjerrë dhe Departamenti i Shtetit për rolin e Serbisë në dy vitet e fundit. Roli i qeverisë serbisë në dy vitet e fundit ka qenë një rol destabilizues rajon. Ata kanë nxitur protesta për plasje konflikte në Malzi, duke përdorur kishën serbe, konflikte teknike atje. Që Serbia nëpërmjet Dodikut dhe Republika Srpska po cënon integrimin e Bosnjës dhe Hercegovinës në Bashkimin Evropian dhe po cënon integritetin e këtij shteti. Që parakalimi i avionëve, trupave ushtarake serbe në kufi me Kosovën është një provokim i rëndë dhe vajtja atje dhe ambasadorit rus është nxitje konflikti Mitrovicë Severiut që do të destabilizojë dhe Kosovën. Dhe unë tashti duhet i besoj një axhamie në politikën e jashtme që njerëz për ndarje kufish, njerëz për Ballkan pa kufi që është ky Edi Rama, që thotë që bësh kemi të Vučić. Mund të. Po ky është burri i mirë tashti. Ta mbaroj. Pse duhet të referohemi të kaluar së tashti? Hajde ecim përpara, po si mund të ecë përpara un me gjithë këto dyshime që kam? Pra kur ti je faktor destabiliteti i vërtetuar në rajon, kur ti ke qenë pjesëtar i një regjimi që ka vrarë, ka përdhunuar fëmijë, gra, burra, pleq në Kosovë, dhe unë duhet ulen tavolinë me ty se, ore, po ulen tavolinë do merrem me vesh o burvarit trapin atyre që kanë vrarë. Nuk funksionon kështu. Dhe unë the, më mirë, si Albin Kurti, si Hashim Thaçi, si Isa Mustafa, kur kanë qenë kryeministra, që zotrin, ne në procese të përbashkëta, rajonale hym, o me garancinë e SBA-s dhe BE-s, ose si palë barabartë. Marrëveshje me palë të pa barabarta, ku njëri e quan Kosovën Serbi, dhe tjetëri mbyll sytë para kësaj, nuk mund të ketë, dhe kjo është pjesa politike. Pjesën ekonomike, e thash fillim, nuk ndryshon si gjë nga cefta. Atëherë, realiteti ekonomik dhe social sot është që
ne i kemi këto marrëdhënie dhe Kosova i ka me Serbinë, sidomos tregtare. Dhe marrëdhënie tregtare me Serbinë në shumë fusha i ka shumë më dhaja se me Shqipërinë. Pra është një realitet i njohur. Kosova. Kosova, patjetër. Po, dhe ka shumë më tepër tregti me Serbinë. Tani, ata e kanë këtë marrëdhënie, kanë rënë dakord. Ky është realitet. Patjetër që Kosova nuk e shikon në këndvështrimin e thjesht të uljes në një tavolinë ekonomike, sepse ka gjithë të ngarkesë dhe nuk është gati për të ulur. Por a do mundsohet kjo nëpër një projekt i paqes siç është ky Ballkani i hapur? Dhe më fal, dhe me çfarë shohun? E vetmja ankesë apo kundërshti që ka zotëria është që ky vjen nga burimi i helmuar që quhet, parimi burimit helmuar që meqë e bën Rama ne s'mund të kemi besim. Është jo, se thash. Jo pra, se kthe. Po t'ia lëm në dorë këtij njeriu, thënë, në çm fillim, çm përgjigjen e parë. Jo, se thash. Un po ta mendoj që tek kanë dorë Rama, se duke e bërë tek kanë dorë Vučići, Rama Zhari Vučićit në këtë rast. Prit pra një sekond. Çka kanë dorë Rama shkret? Duke ecur me këtë mendim i bie që çdo mendim që del nga Partia Demokratike është i padëshirueshëm sepse vjen nga një kryetar non grata. Normal. Iku, kështu që dhe zotria apo ai tjetri që flasin nuk ju pranohet as i mendim, edhe kur tjetri vlefshëm se ju vjen nga i burim non grata. Me një pyetje të fundit, a mendon që Serbia duhet të kërkojë falje Kosovës për krimet e luftës? Patjetër. A mendon që parlamenti shqiptar duhet të bëjë atë genocidin? Do ta bëj. A është politike pastaj? Më fal. Vënia se kemi zotë. A mendon ti që paqe paqe në Ballkan nuk e sjell Shqipëria me Serbinë? Të bëjë një pyetje zotit Mek me Sallami. Po ta mbaroj tre fjalë. Të bëjë një pyetje fundit. Po patjetër dhe për shikuesit ta sqaroj. Ne nuk e zgjidhim. Po ne për shikuesit ta sqaroj, nuk është Rama. Ne nuk e zgjidhim këtë projekt. Është Vučići. Rama Zari. Po Vučići tha aty. Ai po merr leadershipin politik në Ballkan. Rama ka çuar përpara. Pikërisht për këtë duhet të thosh po ta. Vučići tha Rama e ka nis këtë. Atëre, zoti Mima. Ti interes ka buta sona si. Ti bëj një pyetje të fundit zotit Mima dhe ta përcjell sepse është në kushte shumë më disavorshme nga ne. Jo, Mima mirë po. Mungesa, pra, zoti Mima, mungesa e Kosovës në procesin e Ballkanit të hapur, çfarë do të thotë për këtë projekt? Do të thënë, e stopon këtë projekt apo jo? Do të jemi drejt për drejt. Nëse Kosova kishe përballë vetëm Serbinë dhe gjithë jetën e ka pas shpinën e mbrojtur nga Shqipëria, sot Kosova ka shpinën e zbulume. Nuk është e vërtetë ajo që tha zoti Bushati, për marrëveshjet që kanë nënshkruar Kosova me Serbinë. Asnjë marrëveshje nuk kanë nënshkruar Serbia. Është realitet. Është realitet ekonomik. Më dëgjoj. Shumë tregtisë kanë me Serbinë. Të lutem më dëgjoj. Nuk ka firmos asnjë marrëveshje sepse pranon vetëm nëse atje vet emri UNMIK, United Nations Mission in Kosovo. Tash është realitet ekonomik jo, thash. Republika. Është realitet. Jo, Republika, realitet ekonomik ka qenë gjon Titos. Ora Rama doli edhe kundër Ramushit kur vendosi taksën 100%. Barierat tarifore dhe jo tarifore që Republika e Shqipërisë ka vendosë me Kosovën janë të pa imaginushme në këtë situatë. Që kemi bërë ne për detsin e tregtisë me Kosovën? Vendosëm traunke, rrugë e Asgjikundit, e mani menë si e qënë të rrugën Benjamini i Bushatit, rruga drejt Asgjikundit. Mësuj një kursi të dedikume që ke bë. Jo se mërzitët Serbia, nuk e bëjmë dotë. Po më thuaj një mas tjetër, ke marrëveshjet për shkëmbimin e informacionit. A e njeh një faturë të tëlshume në Gjilan, ta marrësh dhe ta përdorësh për kreditim në Elbasan? Jo. A e njeh një faturë të tëlshume në Nganarta, të përdoret për të justifikuar një shpenzim të zbritshëm në Mitrovicë? Jo. Çfarë ke bër? Më thuaj çfarë ke bër për forcimin e tregtisë me Kosovën? Qofse ja, ka qenë thjeshtë. Qofse do i kishit kryer dhe mbyllur që nëse ishin kaq thjeshta që në kongru ishit ministër, sot nuk do i diskutonin fare. Po ka ne ironin se nuk të shkon. Jo, nuk po them ironi më fare. Po nuk edhe një shumë raste kjo kjo është e bërë sot. Vjet mbushtet që duhet të mbyllur shumë gjëra. Po s'ka lidhje fare me këtë. Po në 8 vjet partia demokratike realiteti është i tillë, Ervin, realiteti është i tillë. Nuk mbyll demokratike një marrëveshje tregtare shumë të thellë të vendeve të rajonit. Ne po e kthejmë në çështje patriotike këtë në tavolinë. Më falni. Jo, pra, se kjo po kthejmë çështje patriotike që Serbia është detyruar ta gëlltisë këtë fakt nën presionin e Brukselit.
Sot në Ballkanin e Hapur, ai i thot Kosovës kush je ti? Nëse do ta nuk do ta vetë paqja për të cilën ti fole dhe jam dakord me. Nëse nuk do të diskutojmë gjërat e ndara, integrimi ekonomik do ta vëmë të në parimin e jemi patriotësh jemi. Por paqja nuk na takon ne ta bëjmë. Po jo, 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 ky ne po themi fakte. Paqen, ne po ofrojmë, nuk po them që nuk je patrioti, nuk po ta them. Nuk shkon më as për këtë. Çfarë po të them është kjo? Paqja nuk realizohet ndërmjet Ramës dhe Vučićit. Duhet Albin Kurti në emër të Kosovës dhe Vučićit të ulen dhe të realizojnë paqen. Në çastin që ti e bën Vučićit duke i thënë Kosovës ri atje, kjo nuk është për një nisëm. I është një akoshi tavolinë më shumë. Ja ku është një tavolinë më shumë si, mund të. Me atë që nuk e njeh. Jo më. Po si? Ai do ta njohin nëse do ulet. Si do ta njohin nëse do ulet? Po me këtë ulet ai. Ai është çesharake, ful me Albinin. Po është çesharake. Po tash au takuar në shtëpinë e Bardhat apo ishte? Jo, jo në shtëpinë e Bardhat, takuar në të tjera. Po dhe aty do takuar në Berlin me ëngën darkë. Po pra dhe njëën. Nuk e njeh po çika, e takon ai. Nuk e njeh. Je shtetas i Jugosllavisë i thotë. A mund të përgjigjem atë? Dakor, se e kuptova. Tani. Me mimën të mbaroj dhe të ymë tryez dhe të përcillem unë me zotin Mima. Do tryez jemi? Jo, po vazhdojmë në tryez bisedën dhe përcillem me zotin Mima. Vushat, qëfar kishit me, për të, me zotin Mima? Atëherë, integrimi ekonomik është motor, generator i integrimit edhe politik. Dhe sa më shpejt vëndet tona të integrohen ekonomikisht, aq më kollaj do ta kenë nesër të tekalojnë edhe një ngërsh siç është ky që do zgjidhet vetëm nëpërmjet Kosovës dhe Serbisë. Në Serbia do jetë vendi i fundit që do njohë Kosovën në botë. Këtë e dim ne tani. Ndërmjet a ka hapa të tjera që do bëhen? Se po e tha Serbia, kanë pranuar gjithë çfarë bën tani ti e lëson këtë gjë. Po pra të mbarojë bën tani. Tash në vend që të vazhdojmë këtu. Në vend që të hapim mundësi, të hapim dyer, të krijojmë tavolina, rrugë komunikimi që dhe Serbia ta njohë, sepse në fund ditës serbishi humbur o burr, se Kosova është realitet, është shtet i pakthyeshëm, nëse do jetë NATO, do jetë në Europë. Ata e ka një problem të vetin politik, Vučić e pranon këtë. Puna është si do ta pranoj para zgjedhjeve të vet dhe të vazhdoj të fitoj zgjedhjet. Se do e ndryshojnë dhe kushtetutën dhe do e njohin dhe Kosovën. Sepse Serbia do jetë vendi i fundit në botë që do e njohin. Tash ndërmjet kësaj dhe 100-s që është e fundit, a duhet bëjmë dhe ne diçka? Dhe ne nuk e bëjmë duke mbajtur të themi, ne jemi patriot dhe ne do kujtojmë luftën dhe ne kështu dhe ne kështu. Ne do bëjmë ato që po bëjmë Bashkimi Evropian, ato që po thotë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që dy vende të ulen dhe ta njohin njëri tjetrin. E bën në shpinë e bardhë, do ulen ta bëjnë. Që tani kjo, sa kohë do, dhe a do një gjenerat tjetër politikanësh, ajo është në dorë të votuesve serb. Ne nuk zgjedhim dot. As gjitonët, komshin, as se kë zgjedh komshiu për kryeministër ose president. Nuk e kemi fare në dorë ne. Ne do ulim me ato që zgjedhin ata dhe të mundësisht i ulim sa më shpesh që kur të ulen një ditë ta kenë harruar që nuk njohin njëri tjetrin. Zoti Mima, po janë ulur. Ata punë kanë qenë tikë në proces dhe tikë thon show. A janë ulur në Washington ata? Vetëm mediatik. Dy shtete. Ja, të një ndryrje të fundit të Zotit Mima dhe të si do bëhen ndryshe? Duke ndërtuar kurrizm kurrizm. Të përcjellemi me Zotin Mima me një ndryrje të fundit. Edhe një ndryrje tjetër. Jo, po ta thot Zoti Mima dhe të ndër. Okej, okej. Zoti Mima, dhe do të thuash ti pati. Vetëm një fjali. Serbia ka një karakteristikë. 60% e eksporteve të saj drejtohen drejt Ballkanit Perëndimor. Dhe 30% e importeve vinë nga Ballkani Perëndimor. Kuptohet, në surplus. Po tani ajo që ka fuqishme nëse ndërpresim dot të gjë. Po është 3 herë më e madhe se ne. Jo, nuk po jo po ti me vogël. Nuk e ndër. A tha ta mbaroi se la zeti tash ti. Po se këtë ditë që se vija se do dalin tjetër punë ai dëgjoj. Po ta dëgjojmë ta mbaroj. Me një surplus nga ndaj eksportet ndaj importeve prej 2 miliardë. To janë shifrat e vjetshme. Si vjet, dyshit i Shqipin që është bërë 2.5 në mos është bërë 3 miliard euro. Qa do të thotë kjo? Ajo shifra që ju cituat në fillim, që deficiti tregtar me Serbinë është rritur 49%, tregon që 49% para të konvertuara në euro shqiptare ka shkuar për të financuar kompanitë serbe që eksportojnë në Shqipëri. Ka që thjesht është. Tani gjykojeni vetë, të mirat dhe të këqijat. Nëse ti krijon varësi, nga gjendja e parë profimet e tyre, ti do të jesh gjithje slav i tyre. Shqipëria nuk është as Itali, as e Kinës, me të gjithë vendet që kanë deficit tregtar nuk do të thotë gjë fare. Është 3 herë më madh se ne. Dhe nëse merren vetëm produkte dhe nuk futen shërbime. Kozin e mirë grek. Serbët vinë turist në Shqipëri dhe turizmi është eksporti ynë i quhet. Serbët do vinë më shumë në Shqipëri. Nuk kanë bërë shkush shqiptarët për turizëm
në Serbi më shumë se do vinë serbët. Dhe ne këtë po themi, ti hapim dhe turizmin. Dhe në qovë se do fundet turizmi, bilanci do barazohet shumë, shumë shpejt. Shumë shpejt. Po, ti ke shumë të për serbë që vinë tu, se sa po shkojnë me pushime. Po, do barazohet turistët serbë që hanë byrek me çmimin e energjisë që importojmë nga Serbia. Ku flejnë ata? Ku flejnë ata? Krahasohet sa çmimin e energjisë. Nuk hotel, nuk konsumojnë. Tash, edhe thua që kjo profesor, faleminderit, që kjo barazohet. Edhe tjetër do jemi në studio. Nëse kjo thua që barazohet e ta regjistroj zoti yri. Faleminderit. Do barazohet. Që turizmi konfuzë deficit. Situata do më japësh për shkak të do më japësh fjalën. Do ta kujtoj tani të vendosim një bëjmë marrëveshje. Mbas 10 vjet ne po kalojmë nga një temë në të lutem, bushat lutem. Ky unë u përpoqa duke thirrur më shumë ekspert në tryez, po Mimën dhe dy për të kuptuar ekonomikisht, por problemi madh politik që ekziston në këtë rajon, që është Kosova në mes, siguri provës, e ndërlikon gjithmonë situatën dhe problemin. Dhe në këtë plan, ky proces që donë shumë bushat, edhe pse unë për shumë që jam moderator i këtë emisioni, kam dëshirë shumë të... Unë nuk e diskutoj në këtë planë, që Serbia prodhon në Madhra dhe do t'i shes ty që s'di të prodhosh, kjo është çështje tjetër dhe kaq mundesh. Jo, jo, një sekond, zoti Ylli, një ndërhyrje kam. Pse ti si Shqipëri nuk pranon investimet kineze dhe ruse në ekonominë shqiptare? Gabim është. Është gabim? Po. Po pse ato si pranon kurse serbët se vendosi vendin? Se më po ke vendosur ti? Ashtu. Atëre. Po ke vendosur ti? Atëre si vendin? Se më prodhimet kineze shumë të mira janë pjesë më. Zoti Ylli, ta po jam po unë. Edhe unë jam. Po unë jam përgjatë me këtë botë që të them ti blej, bëj të bëj blerje politike. Edhe unë jam me teorinë e zotit Ylli. Që ka lidhje me ndonjë Verdin, sa do jetojnë këtu botë, ama ato variantë si jem. Më fal, zoti Ylli, do të shikosh te Verdin e vendit tonë janë dakord. Po. Kur ti një pjesë ndalon dhe me pjesën tjetër flirton, duke thënë që shikoj, s'ka rëndësi Kosova janë vrarë, janë përherë tash të shikojnë përpara. Kush e tha këtë? Rama. Po si e tha këtë? Po, lajmi që vjen nga Ballkani, do të shikoj që erdhi në tavolinë tash. Po ka të vrasë. Po ne, nuk e thash, nuk ka kuptim. Duhet shikojmë nga ardhmja pra ka thënë. Ah, mirë. Pse mo blerë politike do bëjmë nga? Ne pegut shkuar. Mos e thuaj këtë. Po pse mo bregde mia politikisht do t'i bëj unë? Edhe tani çfarë problemi ka? Do të thonë shumë tani. Çfarë problemi ka se jam dakord me këtë që ekonomia serbe këtë. Serbia është vetmi vend që nuk e ka vendosur sanksione Rusisë. Apo, po kjo është si çfarë? Tashti Ballkani hapu hyn mallra të ruse. Në aty dhe ajo është përndan. Dhe ajo pas po hyn atje, vjen gjithande. Si na dha grune po. Mallin dhe malla kineze. Marrin dhe etiketë. Dhe industrin kineze, lëmë etiketën, s'ke sprish pun fare. Ta shikosh. Pra, o je. Do hyn nafta. Për tregti të lirë që të zhvillosh vendin tënd pavarësisht historisë, pra punë e madhe se janë rus, kinez apo ç'na ka rëndësi historia, ne duhet të ecim përpara, pra të forcojmë ekonominë tonë të bëjë një vend të begat. Përgjigjemi po ne nuk të besojmë, po u përgjigj. Nuk mund të bësh shalatanizëm. Po sepse për mua nuk ka rëndësi fare më burgovia. Nuk mund të bësh shalatanizëm. Ja thon ti malli mirë. Për mallin jo, për investime strategjike. Po pse po? Ore, për investime strategjike. Ore, amerikanët marrin pjesë ndërmuese të prodhimeve kinezeve. Po pra, po jo investime strategjike. Ai marrin më prodhime kineze, amerikanë. E di ti zoti Ylli kush ka qenë një nga arsyet që borxhin amerikanë mban Kina, po tutje kësaj. 5G-ja kineze si quhet Huawei. Huawei u ndalua. Për këtë shkak? Jo, u ndalua për shkak se është sektor strategjik dhe mund të dekonspiroj informacione të rëndësishme veçantë. A dini ju që Serbia 5G-n e ka të Kinës? Po sigurisht. Dhe në trek përbashkët, kush ndalon mua të marr një celular? Do me thënë fiton Serbia? Të marr një celular. Dhe ne umë nuk dy. Se një trek jemi. Po ti merr të celular kinez tash do të ka 5G-n. Po celularin e ke blerë kinez. Jo, po se marr një moment. Jo. Ta mbaroj bushat se është një rancë. Edhe ti bën më herë. Po, pra, zoti Ylli, zoti Ylli, zoti Rakipi, i sola, që mos ta bëjmë si kafe ne, i sola këtë shumë të kuptu, që kjo nuk është një gjë menduar, e studuar, e logaritur, që shikon e vërtet marrë me Serbin, po ndalojmë mallat ruse, ndalojmë mallat kineze, ndalojmë 5G-n kineze, bëjmë të hecim për para, do kërkoj falje Serbia në profapën e dy, do njifet Kosova, tjerë, tjerë. Kjo është i protagonizm i dy individve për të treguar Bashkimit Evropian që shikon e vërtet kemi dështuar në vendet tona, por s'keni tjetër përveç nesh. Edhe jemi më shumë që jam në opozitë, po të flas sa shkullaku. Po thab marr pak sa shkullaku. Mos të ndërhyra kur folësh. A mbaro. Që folësh. Vazhdo, vazhdo. Po jo, po Ariani me ty. Ti flasësh gjatë, po. Dhe unë mendoj një pjesë të tjera. Ky mallë serb ti hyn këtu sa duan edhe me unë ku mendoj më. Jo, jo, puna është aty. Po s'ke mallë që them gjë unë, po të shih nëse. Po fol sa ne do të vjen. Atëre, kjo që mendon. Po, atëre. Po racionalizo pak. Se s'të lë zoti Ylli, se na qesua gjë s'lë ai, po unë të lë sa duash. Jo, jo.
Unë e lash, po duhet të thotë. Ti e ndërpreve dy herë. Po e ndërpreva sepse duhet të thotë gjërat që nuk si kanë ndërprerë. Bushat po. Tashi, mallrat kineze dhe mallrat serbe dhe mallrat turke, gjithë tregtia që krijohet sot në botë apo gjysma energjisë që shitet sot ruse në Europë, si mallra dhe si shërbime, nuk mund të shkëputen dhe të ndahen dhe të bëhet kështu me bjerim me shpat. Se sot gjithë Gjermania funksionon me energji ruse. Tashi kështu i bie mos flasim fare. Mallrat kineze, mallrat të çdo vendi do vazhdojnë dhe mund të vinë në Shqipëri. Investime strategjike thashu, nuk e thash me asnjë moment mallrat. Dhe kjo nuk bën që ti të bëhesh vasal i atij. Dhe ne e shohim vetëm nga vetja jon, pse u përgjigj ashtu Vučić kur e tha. Dhe nuk e shohim nga krau tjetër. Po kur i tha Rama që ne s'do ta lëm Lavrovin dhe s'foli as i llaf, a ishte provokacia e dytë tamam. Lavrovi tash imagjino për 10 sekonda sikur ty të vinte këtu Anthony Biden. Do merrej vesh një vit përpara, do bëj gati gjithë shteti, do ta prisni me tufa me lule dhe ditën që do duhej të vindes do ta lejonin serbët të zbriste këtu. Dhe ti të nesëm të shkoje në Malzi dhe thoshte ai, "Ha, stalashun të vinde ty mikun tënd më të madh." E tha aty dhe nuk tha as i Lav Vučić. Dhe dje Vučić ka qenë në krah me tre vende të NATO-s që ka bërë namin Rusia më syn dhe e penguan dhe tulej ministrin e dytë më ministrin e dytë më të rëndësishëm. Po ta kishte bërë ty ajë. Me që dolet e ministri i dytë më rëndësishëm mos të lejon të bingen, tani ti thua ky shërben dhe punon në funksion të ati. Ministri Rama, Gavrovi tha që është ide serbe dhe mbështetet nga ne. Dhe ti e beson. Jem aq naiv sa ta beson. Sinkronin dyre gjithë. Tashi me naiv Gavrovi shkon në çdo vend. Sinkronin dyre. Duket se ata që luajnë fijet në Bruksel nuk donin asnjë mënyrë të na jepnin një platform ku ne të konfirmonim në kryeqytetin e Serbisë pozicionin e Rusisë mbi problemin e Kosovës dhe problemin e Bosnjë-Hercegovinës. Ata nuk donin që ne të shprehnim mbështetjen për nismën e Beogradit për të realizuar projektin e Ballkanit të hapur në interes të marrëdhënieve më të forta dhe më të shëndetshme mes vendeve të rajonit. NATO dhe Bashkimi Evropian duan ta kthejnë Ballkanin në një projekt të quajtur Ballkani i mbyllur. Për çfarë diskutojmë ne këtu? Apo e mbështet Rusia Ballkanin e hapur apo ky është një diversion? Po sigurisht. Komplet si diversion. Po sigurisht e mbështet, sepse do patjetër që të ketë. Po si ishte Rusia aty? Sigurisht do të e mbështet. Përfaqësuesi amerikan dhe lidhjet tradicionale Rusi Serbi janë prej kaq kohësh dhe sigurisht e mbështet. Dhe kjo është absolutisht iniciativa e vendit më të fuqishëm në rajon i cili është Serbia, duam apo s'duam ne. Po tani aty dhe Serbia po e bën këtë gjë për leadership politik. Tani pyetja që do bëjmë dhe do kthehem mbrapa se nuk dua qa fiton qeveria shqiptare, Shqipëria qa fiton nga ky proces që e Ballkani i hapur, për mua? Fiton një gjë ekonomikisht, jo, pa, më le të arsyetoj. Po, ja, ja, një arsyetim. Ja, të përgjigjet ty. Një sekund. Se këta kanë vajtë. Po, pra, do bëj një komentu me të përgjigjet ta i, të një mashtu. Ekonomikisht nuk fiton absolutisht asgjë. Se ato marrëdhënit tregtare që janë, rregullat e tregtisë bazë janë, po të duan i thellojnë, po duan nuk i thellojnë. Po s'ka pas vullnetin politik. Politikisht humb, çfarë humb? Sepse i thot procesit Berlinit, që ka dalë garant BE-a dhe Gjermania në radhë parë, i thotë që ne po ndërtojmë një autostradë apo rrugë paralele, autostradë fjalë madhe shumë. Kështu që, pse ndodh atëherë kjo, ekonomikisht nuk fiton, politikisht humb, por çfarë arsye ndodh kjo? Kush është arsye që ndodh kjo? Protagonizmi politik. Dhe këtu Vučići ka gjetur atë që mekanizmin perfekt për të luajtur show. Vallai dik të Vučićin ti. Po them shumë zgjuar. Un po them shumë zgjuar, mund të thotë. Po them tani. Mirë. Un po them shumë zgjuar. Ky është mekanizmi. Fillim këtë tani. Perfekt. Po dallash vetëm edhe kjo. Kjo fiton nga ky proces. Ta e bën për dallash ky jon. Po ky çfarë fiton si ky ylli? Ky tre, ky tre, ky tre. Çfarë hyne? Çfarë hyne në xhep të Vučićit? Ti prishesh me Kosovën, sepse ke vite që ti je tensionuar me Kosovën për këtë proces. Ti i thua Berlinit, do të flasë zoti. Ti i thua Berlinit, do të Bushati këta mund të fitojnë sa duan. Mund ta mbaroj vetëm këtë. Po. Mirë, mirë. Ti i thua Berlinit që bë çfarë duash ti me atë procesin që ke nisur Angela Merkel në 2014-ën, un do hap një kursi të re këtu, të shojmë ku na çon kjo kursi. Ekonomikisht nuk fiton dhe nuk fiton asgjë. Me Kosovën po prishesh. Tani pse ndodh kjo më? Se domethënë ky është Elbi. Çfarë përfiton? Një pyetje vetë. Shqipëria, mirë. Mund të lejova, bërë një pyetje vetë dhe u përgjigje vetë. Zakonisht në këto emisione ndodhë mu, këtu të ne ndodhë qëfar do gjenë, një vendi kur... Komend bërë unë, vendi kur unë shtrova atë vendi kur shtrova atë pyetje. Vendi kur dikush më përpara u ulej aty dhe më thoshte... Isha unë, hera herës ulej njeri, jo ti, ti ulej këtu. Edhe thoshte vazhdimisht kodra pas bregut, thoshte gjë tjetër. Unë e pyesja për këtë gjithë, ti mirë e bërë pyetjen dhe përgjigjen vetë. Okej. Okay. Tani... Kam një pyetje unë. Unë, po.
Ja, se cani s'ka folën pa nga të gjithë, po. Unë kam i pyetur. Mund të rikthehem pak te Kosova, se këtë pjesë ekonomike unë nuk hy fare, se nuk i kuptoj, kam frikë nga shifrat, nuk mërën fare. Mund po me që dhamë këtë deklaratën, mund përgjigje të futesh dhe te kjo ti, deklaratën e Lavrovit. E dëgjove, është shantazh të duket ty kjo, apo? Nuk kam mendim. S'ke mendim. Atëherë të përgjigjet ky dhe hyr me njëherë. Atëherë do të saron. Me njëherë ti e ke. Atëherë duhet ta kuptojmë që, siç e thash, me gjithë respektin, dashurinë, nuk kemi qendra botës dhe Lavrovi nuk është se do vinte vetëm këtu. Lavrovi sot ka qenë në Turqi, midditë ka qenë në vend tjetër, është në kohë lufte, dhe edhe deklarata lufte. Po lere më mos justifiko. Po prit më se nuk po të pyes. Po ishte premisa më burr një fjali, se nuk e ka çfarë. Po ne prish bisedën vetëm. Ai po thotë fjalia e parë. Unë jap të gjithë mundsinë këy prish bisedën vetëm. Po nuk po ta prish pra, ai është në gjendje lufte dhe po flet në funksion të shtetit vetë. Po pra. Për Bosnjën e thot aty se do që ti pranohet. Pra është diversion thot. Do ti po prandaj. Prandaj thot Bosnjën fillim se do që ti pranohet Krimea. Dhe e thot dhe për Kosovën se do që thot meqë NATO bëri këtë fakt në territor, pse mos njihni dhe ju është krimen. Dhe e gjitha është diversion. Është diversion. Dhe është që thonë. Dhe në fund të ditës... Ja si përgjigjet, para se të... Para se të ndryjë, Ariani, ja si përgjigjet dhe... Po të mbjarë dy fjali. Dhe në fund të saj, a i thotë, Balkanin e hapur, ama, na e kanë marë NATO edhe bëja dhe po e përdorin ata. Brënda fetë fjalis vetë është inkoherent, sepse duke që ka lëshu për diversion. Po lexojmë fjalin e fundit. Zgjidhja edhe një herë. Na e ka marrë dhe e ka bërë të mbyllur. NATO do Ballkan të mbyllur, thotë, edhe do të hapë. E ka marrë edhe fjalët e Lavrovit ndryshojnë ta, kupton? Ore lexoj fjalin e fundit. Ne sot mbështesim Ballkanin e hapur si ide të Beogradit. Ata na kanë marrë, jo, na kanë marrë. NATO dhe BE janë për një Ballkan të mbyllur. Ata që ishin prezent aty. Ja dhe Rama para Arianit, ja dhe Rama çfarë para Arianit sinkronitë. Sa për ministrin e jashtëm rus. Tani bëhet fjalë për një peshkaqen të nivelit shumë të lartë në oqeanin e diplomacisë botërore, i cili është i mirë njohur për sarkazmat e tij dhe shumë peshq kanë rënë atë rrjedhën e trukeve të tij. Sepse nëse ai do ishte mbështetësi i Ballkanit të hapur, do ishte këtu. Si mund tjetë ai mbështetësi i Ballkanit të hapur? Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian nuk e duan Ballkanin e hapur. Shtetet e Bashkuara dhe Bashkimi Evropian janë këtu sot, ai nuk është. Tani këtë lloj fabule ose këtë lloj narrative ose këtë lloj ushqimi e han vetëm peshqit e Ballkanit të mbyllur. Ariani se lama. Jo, ta bëj komentin shkollak. Bëj komentin shkollak. Tash ti, ky është spekulim i pastër i zotit Rama. Më thënë, ky nuk është peshkaqen, kuptohet. Është krap, po problemi i tij është ky. Peshki do të thotë. Po ç'a thotë këtë tash? Se ky edhe para se të shkonte në Ohër, bëri deklaratë në Twitter ku tha, Mali zi bashkohet zyrtarisht Ballkanit të hapur. Gënjeshtër me bisht. Ai thotë tash ti që Lavrovi po tishte do ishte këtu. Se Lavrovi nuk është aty tani se ka Ramën përballë dhe s'mund të shkojë, kupton? Nuk zbrinë kemi... Lavrovi në Ballkan. Ta mbarojmë pra, ta kemi SBA-n tha dhe BE-n këtu. SBA-ja dhe BE-ja nuk janë në Ballkanin e hapur. SBA-ja ka pasur deklarat Bolton e Grenelli edhe deri ke Trumpi që kanë thënë nëse merren vesh mes tyre Kosova dhe Serbia, le të bëjnë dhe shkëmbim territorësh nëse bien dakord. Ato thonë, qofse ju doni të bëni tregti të lirë me veten tuaj, bëni mos se s'u ndalon njerëj. Por Grenelli ishin por, në politik. Po pra po. Dhe e bën këtë dhe me se ju duhet para zgjedhje, bën dhe me Izraelin me Palestinën. Jo, ja po them që tjetër. Ishte ndryshim politike. Nuk po kupton. Jo, të kuptova shumë. Po them që Amerika dhe BE-ja sot është koherente Amerika. Po jo, pra jo, po them që tjetër, nuk dalin kundër diçkaje që duan të bëjnë dy vende sovrane me njëra tjetrën, tre ose katër vende sovrane në parim. Bolton i ka deklaruar, jam dakord dhe me ndarjen e territoreve nëse dy vendet bien dakord me njëra tjetrën. Pra, ato dhe jemi dakord edhe me tregtin që doni të bëni ju nëse ju bini dakord me njëri tjetrën. Kjo nuk do të thotë që e mbështesin. Ato mbështesin çdo lloj marrëveshje. Por thotë, fjalia e parë atë që mbështet. Ta mbaroj por thotë, si SBA-ja zoti ju dhe BE-ja tan por me kusht që të jetë gjithë përfshirëse dhe vendet janë të barabarta ndërmjet tyre. Me kusht që të jetë një proces ekskluzivisht ekonomik dhe me kusht që të mos jetë përjashtues për proceset tjera integruese europiane që është procesi i Berlinit. Dhe pikërisht dhe
Dhe vazhdoj çani kaq. Pi ishte ndërju duke rimark këtë pjesën e fundit të shkollakut. Dhe unë ngrej një pyetje. Do të doja që secili nga ju po më dhatë një ide, një përgjigje do ishte keq. Ta dy. Pyetja ime është, a intereson po edhe ti mund japësh më? A intereson e Tiranës të ketë Albin Kurtin te Ballkani i Hapur? Unë mendoj që jo. E Tiranës nuk intereson të ketë Kurtin atje. Mos i dash Kurtit atje. Nuk e do Kosovën atje për momentin. Po s'bëj atë. Tani pse jepë një shpjegim? Nëse un këtë un këtë pse këtë un këtë ngresi pyetje. Kurti i bën hije Ramës. Ramës e ka dashur kur Kurtin, kur di bën hije. Po Rama ku ta gjeti shkoi Kosovën. Tani njeriu që mund përgjigje për këtë punë. Ai është bushat. Do donte që këto që Kosova, nëse i di do vinte te kjo tryezë, të shtyej sa më shumë kjo ditë. Nuk do donte të ishte atje. Sepse me leadershipin, është ai që përfaqëson shitë. Bushat Kosova. U mendoj kështu. Po do të ketë arsye të tjera. Kosova. Jo, u mendoj këtë gjë, po do të ketë arsye të tjera. Kosova është shqiptarëve, është një shtet i pavarur. Kjo është gjë e drurtë. Kjo është gjë e drurtë. Po më lejo ta, po një sekond më, burse duhet të dal me event. Po më lejo. Dil me një herë, lutem. Mos më hyrje. Lutem. O Ervin. S'ka njerëz që se do Kosovën. Ja, gjithë shqiptarët e duan Kosovën. Mund të jetë Rama kundra Kosovës dhe nëse ai duhet njeriu, do uli dhe do bashkoj Kosovën me Serbinë për gjithë zgjidhjen, është hero, si nuk e do. Këtë po them. E do pran krah. Jo në krah. E do. Jo në krah. Në këtë tryezë. Në këtë tryezë do. Unë them jo. Po ti e do, unë ndërtoj fjalin. Unë ndërtoj deduktive, ti e do induktive. Atëherë ta kthej si e do ti nga ana filozofike. Po, Rama e do atë në krah, sepse do ishte kryeministri i parë shqiptar që do ulte dy shtete që do bënin paqe shumë më shpejt se sa po të lindë veç e veç. Nuk i intereson. Dhe nuk ka shqiptar që nuk do që Kosova të bëj paqe me Serbinë. Rama nuk i intereson paqe Kosovë-Serbisë. Po si nuk i intereson. Ja ta them unë. Po më vrani pak mendjen. Rej, dëgjoj. Mendoni pak më shumë. Një njeri që jetoj gjatë politikë vajto vetëm mjet krizave, jo mjet zgjidhjeve. Po le të ketë krizë në Kinë, Vietnam, burr, po si dash ka një. Kjo është gjua e vërtetë që përdorin media vëlla. Pastaj gjua burokratike, gjua drut, pastaj kanë dëshira. Media do luftë. Po duam me këto. Unë s'do të rrikoj për kasa rrace, unë them. Media do konflikt. Një njeri, edhe një herë, jo më jo ke gabim. Një njeri, një udhëheqës në këtë rast Rama, që të ekzistojë sa më gjatë politik, duhet të krijojë kriza dhe kur ato nuk ekzistojnë. Mos vajti Albinin në tryezë, për mua është favor të Ramës atë. Ore, i thot dërkomtarve, e kuptoni kush është njeriu i përgjeshëm në këtë rajon, jam unë, jo Kosova. Po më lejo të përgjigjem, ka gjatë sa bën ti pyetjet pak. Unë mendoj kështu. Po mirë pra, e the. Po ti atë ke mendim. Tani vazhdo vëlla. E bëre pse pyetje retorike. Po sepse jo, të rrezova atë që the ti pra. Jo, nuk më rrezon. Që Ramës intereson të bashkojë ata dy, jo. Ramës u intereson fakt për kundrazi. Intereson që ata të rinë të ndarë. Jo. E disa se kriza, është më i domosdoshëm. E disa kriza ka Shqipëria që të rrin Rama dhe 2-3 mandate të tjera dhe ti e di shumë mirë. Pik, që këtu mbyllet koncepti i krizës. Nuk i duhet krizë, nuk i duhet ta hapi këtë. Ka kriza këtu sa mos intereson kriza Kosovës. Jo, jo. Sa më shumë të jetë, aq më mirë është për të. Po më lejo pra të përgjigjem. Po një ditë jo, i ketë regjistruar atë emisione. Po sigurisht. Ose e pas 6 muajsh më thua se domi çani kishte të drejtë atë. Po kërë në YouTube. Në rregull, dakor. Lejo. Po vërtetohet kjo. Dakor. Mund jetë vërtet, po nuk vërtetohet. Unë kam të dhëna nga diplomatët muaj në Tiranë, më por nuk e them nga ana, të kupton se jam aq i zgjuar. Ora Yli, unë nuk mund të them dot emrat e tyre. Po pse i beson? Po tu unësh me diplomat, jo, po tu unësh me diplomat tavolin, vëlla, serioz. Po diplomat. Fal. Me diplomat serioz, vëlla, dhe kur ai bën bisedë. Po e përpara ti. Tani po pse? Unë ju mandoni se unë shpik këto gjëra. Nuk jam as për shikim as. Jo, pse është? Zotri, njerëzit që flasin tavolin edhe një herë pa ja, atë po them kushat. Që të mos bëmi të dalin dhe sa më kështu tek ata që na dëgjojnë, jo të popullore, se populli më gënjen dhe më pak gjë. Po them, te njerëzit që marrin vesh nga kjo punë, mirë është të themi 2-3 gjëra të mençura ore, 2-3 gjëra që nuk thuhen zyrtarisht, se to i thuhen zyrtarisht i dim të gjithë mo. E di dhe unë ta bëj të bisedën tonë. Po nuk është tashë them ky. The, ma kanë thënë, tashë them pra se. Jo, ma kanë thënë zotëri, s'është informacion ky. Kjo është bindje, është logjik, është politik, po më po. Atëherë po më po, nuk është ti informacion. Nuk ka shqiptar që nuk do që po nuk ka më burr. Kush foli për shqiptarët më burr? Po Rama shqiptar e burr. Me rregull tresh i biçë dha i do. Jo, jo, unë tani po analizoj Ramën kryeministër ose tri. Po dhe jo ministër, do jetë kryeministri i parë. Po që do me qenë shqiptar. Shqiptar ishte. Po pa mund të gjigjem një kali o burr. Shqiptar ishte dhe Arda Ullxhiu më deri para dy ditësh. Do jetë kryeministri që do hyjë në histori që mundi të uli dy liderat e dy vendeve që ka qenë luftë. Atë harroj, harroj vëlla, harroj. Do hyjë në histori do të bëj. Ai do fikse kundërtën e kësaj. Po këtë mendon ti tash? Jo unë, e mendojnë të gjithë ata që nuk e thon në ekran. E, mirë. Unë kam guximin ta them pik. E kuptoni tash që kjo është diferenca jonë. Nëse paqen me Serbisë dhe Kosovën. Kjo është diferenca jonë. Nëse paqen dhe njohen se ata s'kan ku shkojnë, do ta bëj Serbia, nuk kanë ku shkojnë. Vetëm thjesht po fitojnë. Do të uli Rama tavolin.
Në qovë se këtë e bën një kryeministë shqiptar dhe nuk e bën dot presidenti Amerikës, merë shumë më tepër vlera se sa ti vinde nga një vënd tjetër. Se nuk do t'a bëj. Do t'u një histori, vla. Okay. Ato që se bëri do Trumpi, e bëri Rama. Jo, jo, po, historia se do t'u ndryshe. Okay. Po si, duke i fut luft. Atere, futim një sinkron. Atere, ta qëmë deri në fund logikën të të bëjë presidenti i gjithë shqiptarëve. Escobar për Balkanin e Hapur, jemi në limite. Ja dhe qëndrimi Amerikan për Balkanin. Arjan, qëndrimi Amerikan për Balkanin e Hapur. Ju mbështes që kjo iniciativë, domethënë të jetë ekonomike. Kjo nuk është një projekt politik, por është domethënë një projekt shumë i rëndësishëm ekonomik. Dhe me rëndësi është që të ngelet projekt ekonomik dhe të fokusohet në krijimin e mundësive për njerëzit e regionit dhe të keni domethënë përkrahje më të madhe. Dëshiroj të them se Shtetet e Bashkuara e përkrahin iniciativën Ballkani i Hapur për krijimin e një integrimi ekonomik. Iniciativa Ballkani i Hapur është vetëm një nga këto iniciativa. E për krajm, thotë, Ballkanin e Hapur ekonomik. Ja, po të vazhdojnë. Po ja, më të vazhdoj, po Ballkanin ekonomik. Jo, vaj qasë gjithë. Në gjurën nga saksone, fjali e pashtë. Po a i s'mund të thotë, po e tha njërë. Në qo se kemi më shumë, leta kalojnë, po më bështetë projektin ekonomik dhe jo politik. Qartë, shumë qartë. A ishte profesus i Shtetë Bashkuarët Amerikës, thotë pikër ishte gjë. E zhvesh fare nga politika. Tani, a e mbështet SBA Ballkanin e Hapur? Dhe pse mendoni se ka interes SBA për këtë projekt? Kush është? Mund përgjigjem. Po. Atëre, SBA si intereson që patjetër çdo vend të jetë brenda Suazës NATO-s, brenda paqes amerikane, Pax Americana, e ka futur Malin e Zi, e ka futur Maqedoninë, shumë shpejt do futet dhe Kosova, në të ardhmen shpreson të fuset dhe Serbinë, s'ka asë një gjë që tu që nuk shkon. Ai do të mbylli Europën në një monolit të NATO-s, mos ketë këtu asë një loj penetrimi apo ndërhyrje ruse, si që kanë Serbia, ta kanë një lidhe të shi. Janë popuj që kanë bashkëtuar, kanë energjin, ai me këtë rast e shikon, dhe shiko, një ditë mbasi nuk u la Lavrovit, ulej në Serbi, presidenti sërb, siguru e ka hedhë mbas krave, shkon dhe digjon departamentin e shtetit që t'i api leksion. Se pra, pak të duhet e ka arritur pra, Amerika. Si, atër, mund të sintetizojnë i më shumë dhe bashkimi duke, Europian. Duke thenë se pse Shtetet e Bashkuara e mbështetin këtë projekt. Ekonomikisht. Një, dhe thjesht vetëm ekonomikisht. Tashi, ekonomikisht, Ballkani në ekonominë amerikane nuk ndikon në gjë. Sepse jo në ekonominë amerikane. Po mirë, po tash të sepse si proces, si proces vetëm ekonomik dhe jo politik. Po këtë pra po të them. Atë ta bëj ndryshe. Sepse fillimi jo politik. Sepse unë them le të bëhet edhe proces politik. Po ma lejo ta mbaroj dy fjalë më burr, sepse fillimet ekonomike japin dividend politik. Po ti a mund të them? Po ti po shtet tani fillim ekonomik shkon në politik. Po ti s'më le ta mbaroj. Çdo fillim ekonomik ka një dividend politik dhe ai aty është përfaqësues politik, kryeministri është politik, gjithë procesin vetvete të themi tash. Thelbi përgjigjes në fakt është nuk mbështesim Ballkanin e Hapur. Një sekond. Thelbi përgjigjes është nuk mbështesim Ballkanin e Hapur si proces politik. Si proces politik unë nuk të njoh thot ai sepse ti duhet të integrohesh në BE dhe duhet të shkosh sot rrokasësh. Edhe të ndjekësh në BE. Për proces ekonomik bëj ç'të duash, integrohu aq më mirë që të integrohesh se s'kemë ndonjë pikë në kundërshtimit. Kaq. Po politikisht, jo thot, politikisht mos mashit këtë gjë i tha si iniciativë politike. Iniciativë politike ti nuk e këll që të bësh iniciativa të lloj. Sepse ai kupton, ja e pa, ai kupton që është Vučić nga mbrapa. Se është fjalë Rusia pastaj. Ai kupton që është Vučić nga mbrapa. Sa Rusia nuk vjen më Rusia në Ballkan, ato këto kanë vdekur. Iniciativë. Ajo dihet doli kur dihet ta vjen Rusia. Ai nuk ul dot avionin në Beograd për ta provojë tash se ka ndonjë telefon atë moment. Sulkë dot avionin. Po me telefon flasin atë. Serbia është e rrethuar nga vendet të NATO-s, kjo ka mbaruar, është procedurë kohe. Tash cila është procedurë kohe që Serbia është duar nga vendet NATO-s. Dhe sot NATO do përzdoret deri nëse deri dje ishte duke u kthyer nga Azia, ajo i famshëm Pavlo Vetuçana. Sot NATO ka marrë rëndësi prapë prej luftës dhe vëmendja amerikane me këtë që flasin amerikanët. Po si s'ka më burr, ka të bëj sepse ai do ta siguroj një herë mirë Ballkanin. Po të lutem unë zotëri tani, ishte do mlesh të marrë fjalësinë nëpër asnjëherë. Po ndërpret që ç'kemë të. Dhe po durojmë tani se edhe i vetëm. Tani po të themi. Jo i vetëm politikisht. Po ja mund. Edhe Ariani pra. Falë Ariani. Ne mos ta durojmë politikisht. Përgjigjja ishte politikisht mos guxo ta hapësh të
proces politik. Se politikisht zotëria dim kush qëndron mbrapa këtij procesi dhe nuk qëndron, qëndron Vučići, dhe mbrapa këtij qëndron dikush tjetër. Ose ky, të duket e pasinkronizuar kjo fare. Ekonomikisht, të duket e pasinkronizuar. Dje nuk lejoi Tuli Lavrovi dhe sot del Fletaj aty. Po kjo është e sinkronizuar me gjitha. Të duket shumë rastësore. Që Vučići është agjent amerikan, të do të thuash. Si? Çfarë do të thuash se s'ka ku shkon më shumë e çudi, ha? S'ka ku shkon. Nuk ka ku shkon më. Pse? Po ne thamë çfarë ka ku shkon cili më? Çfarë thamë cili s'ka ku shkon? Ja një pyetje. Cili? Ai tjetri po hap luftë atje. Amerika lloj lloj agjentësh ka pasur. Çfarë rebun e Ukrainës? Ti po thua s'ka ku shkon? Çfarë thamë? Shkon që çka me të? Çfarë flas luftën edhe në Bosnjë? Do të thonë në gjithë kufirin e Ballkanit. S'ka ku shkon ai. Po se më ju. Ai pyetë po atë përgjigje të Çfarë tha Vučići pasi Rama tha Lavrovi nuk ulet në Ballkan. Çfarë tha Rama Vučići mbi Ligon? Jo, më çfarë tha? Siç e thonë më po. Dile Vučići ishte aq i zgjuar sa që i tha Ramës, ja fut kot Lavrovi që thotë është iniciativë ime, se është merita. Tani skullak që të konkludoj më. Një sekond, bozo. Sa themi? Bozo. O Elvin, të lutem, ka vetëm një gjë valla. Ju jeni njerëz politik më valla. Pse merrni gjithkohon duke thënë ai tha këtë, ai tha këtë. Ne duhet mundohemi ju do të na thoni ne çfarë nuk u tha. Pra të kuptojmë atë që ata nuk duan të thonë. Dokument po bëjmë. Se që se në analizim atë që ata thonë, se shpane e kësitu. Në politikanët prej të atë që zdo. Interpret. Por në bostë të thonë. Por më të gjopo, këta nuk janë asë detyra tani, po themi, funksionarët tila që mos u bejo. Ta njërë se lirë më burë. Këta presin detyra më burë. Pa përsi se kanë ideologjinë e tyre, shiri ka. Ndërmjet atyra. Janë njërës. O qani, mund të përse. Edhe këtë thoshtë, edhe këtë thotë. A i tha, dhe ti the a i tha. Po jo, pra, aty është folur 4 orë. Në bimonit kuptojmë, qëpa nuk tha. Aty është folur 4 orë. Konkluduar, 4 minuta e 30, është folur 4 orë, 4 minuta e 30. Konkluduar për këtë pjesë. Kjo më gjitha nuk ulet tu Rusia. Ska aeroplan mbajtëse të Rusisë në Ballkan, nuk e ulit dot avionin. Më falni sekond. Ka gjë thjesht. Më fal, takimi ishte lënë përpara apo jo? Nuk është as koincidencë fakti që ai do të vinte me. Si që ai nuk ul dhe pastaj u bë kjo. E po pastaj rrethana të sjellin këto gjëra dhe Pasulis u vendos për takimin. Po nuk u vendos Pasulis, ba në vjen keqe, po Ervin. Lavrovi ka dashur ta bëj këtë para Ballkanit, por dhe nuk u lejua tulej. Se do vinë Lavrovi këtu? Se kishte në agjendë para një muaji? Famë Turqin e kishte, se kishte në Serbin? E fundit. Mi, pa te do vinë për takimin. Duket sikur me që dëgjuam të gjitha palet shkullak, Ballkanin e hapur, hapet Ballkani, ekonomikisht, e mbështet edhe Rusia dhe Amerika Bashkë. Si t'ja kuptojmë tani këtë gjë? Amerika nuk e mbështet. E thaj, ekonomikisht, po nuk e mbështet pra. Dhe vuri kufi ekonomikisht. Janë disa pika që mund të t'i nxjerr të që tha Escobari, edhe ekonomikisht thot me kusht që të jetë gjithë përfshirës dhe vendet janë barabarta. Okej, okay, edhe kjo është drejt. Deri tani nuk është gjithë përfshirës dhe deri tani vendet nuk janë kushtet barabarta dhe për këtë arsye kjo nisëm nuk e ka mbështetjen për sa kohë nuk është plot. Ata kanë bërë legendën pse ky. Po sigurisht, sepse ata kur dalin dy njerëz dhe duan të bëjnë legendë, le të bëjnë, thotë se ne sa prish punë. Le të bëjnë treg përbashkët, se janë sigurt që nuk e bëjnë dot tregun e përbashkët, por ajo që duhet pa, Lavrovi ka vetëm një të vërtetë ka ajo që tha, që kjo është nisëm e Beogradit. Në qoftë se mbani mend, kjo ka nisë Novi Sad, që protestoi qeveria e Hashim Thaçit. Patjetër. Natko, po do jemi shkurtë, ëh. Që protestoi qeveria e Hashim Thaçit natko, kur u fol për autostradën Nish Durrës, duke na shkaluar, mbas konferencës Vjenës, autostradën Nish Prishtinë. Mos i hym kësaj, përse dihet për shkak ka kundërshtu Kosova. Tashti, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë thënë që janë dakord edhe për shkëmbim territorial nëse to merren vesh. Ajo që është ndryshe këtë radhë, që të jemi të qartë, është fakti që qeveria është aktualisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, demokratët janë shumë të kujdesshëm në qasjen aty dhe ndaj Evropës. Pra, e kanë pasur dhe Berlinin dhe Brukselin si partner dhe Parisin gjithmonë me seriozitet dhe për çështjet e Ballkanit, mendimi evropian ka pasur shumë rëndësi për administratën demokrate. Ndryshe nga administrata e mbarshme e Bushit dhe kaubojësit Grenellit, që ishte edhe i padëshiruar në Berlin, Grenelli që ishte ambasador. Ata u gëzuan në të imazë Grenelli. Ata thoshin punë e madhe që mendon Parisi dhe Berlini se vendos Grenelli me Trumpin, ti ndajmë, ti bëjmë, që rëzuan dhe qeverin Kurti. Ba. Për këtë çështje. Dhe çfarë ndodhi? Ndodhi që kundërshtia e Evropës bëri që ai projekt dhe specifikisht të Gjermanisë bëri që ai projekt të dështonte. Dhe nga sa këtë lexoj unë, ai sa ditë lexoj dhe nga përvoja që kam unë e di që Gjermania është kundër Ballkanit të hapur dhe është për procesin e Berlinit. Konferenca e fundit për shtyp që Albin Kurti pati me kancelarin
Gjerman në Berlin, Scholz nuk e përmendi fare Ballkanin e Hapur dhe Albin Kurti foli se tha ne jemi kundër Ballkanit të Hapur dhe jemi për vetëm për procesin e Berlinit ku kemi garant Bashkimin Evropian dhe Gjermaninë. Jo po të martë të fundit, po historisë Merkel. Edhe një nën pyetje shkullak, duket sikur procesi i Berlinit ka mbetur si një fantazm. To janë slogane, zotë Yli. Çfarë çfarë bot ky i gjatë? Jo çfarë bën? Ne s'do presim. Dhe ti në 19 dije gjatë emisionit për nuk të ndërhyrë, a thosh herë pas herë, po pse më Evropën do presim ne? Ata s'po bëjnë asgjë. Ja ashtu. Pra, desa tani vëm Bullgarinë për të thallur. Sekond pra, ashtu. Desa në 19 dije ne na del që shikojmë që këta s'kan bërë gjë. Tani duhet të bëjmë me Ballkanin e Hapur, ja, pra. Kur s'bën këta jo, asnjë. Edhe ti dhe unë gjithë njerëzit. Kur s'bën më jo. Ta mbaroj. Pse jo se do bëjnë këta? Pse të del Ballkani i Hapur si alternativë ndaj të del vetë ka thonë që nuk është alternativë ndaj proceseve të BE-s. Në fakt të del si alternativë ndaj proceseve të BE-s. Është kashillëk ndaj BE-s. I pastër. Është imagjino dashje Edi Rama, Edi Rama. Thotë që Bruxelles janë të lodhur. Sa vemi unë me Vučićin thotë i Hapur. Energjia te ku shkojmë. I shkel një sy, domethën nuk i shkel sy më, o nuk i shkel ora po të ketë lindje. Ta mbaroj, po të ketë plan që të shkojnë lindje, po të ketë plan që të shkojnë lindje, them mirë, më bravo, i kanë dalë llogaritë. Okej, shkollat, busha, ai nuk ka plan. Dhe konkludojmë nga tre fjali. Ai beson asgjë. Ai do të dalë që jam unë shfurbu. Fecim, konkludojmë, konkludojmë. Në një fjali po. Atëre unë besoj. Po mirë. Unë besoj. Se kam një pjesë. Unë mund të përgjigjem? Ju do presi. Po. Unë besoj atij që doli me zë dhe me figurë aty dhe që e kemi dhe NATO që është Amerika dhe jo një deklaratë që është hedhur me shkrim diku dhe para pëlqej dhe nuk ka kohë Amerika të shkojë me një konferencë ku i bie defit. E dyta, procesi i Berlinit nuk zëvendëson në Bashkimin Evropian, ashtu siç Ballkani i Hapur nuk zëvendëson procesin e Berlinit. Nuk janë ekskluzive. Se u tha procesi i Berlinit, çfarë do thotë që nuk ka interesa Bashkimi Evropian, apo dhe në Bashkimin Evropian nuk është një nga investitorët kryesorë shtetit të Bashkuar të Amerikës. Po zbet asgjë. Tani, urdha? Janë ato. Po sa një sorë se ka diferencë, ke i pari zgarant BE-ja, ke i dyti Vučićo burr. Kjo është diferenca, kaq. Konkludojmë nuk zëvendëson. Do thotë si shkullaku të jetë dakord me ty ose. Unë di se çdo gjë që vjen nga Rama nuk është dakord shkullaku, por kjo do thotë që gjysma jo, më ka dhe rase që mendoj në rase shumë që jam dakord. Tani, kjo nuk e zëvendëson atë. Ky është një hap shumë i madh përpara. 56-at e vendeve ishin ndje aty. Do jetë një ditë me shumë fat kur dhe Kosova patjetër ka problemet e veta, sidomos të historisë prezente, po dhe politike, derisa të ulet në një farë formati me Serbinë. Sepse Serbia e thash, do jetë i fundit që do e pranoj Kosovën. Dhe kjo është detyrë shumë e vështirë që për një arsye më shumë, edhe ne kemi, sepse jemi shqiptarë, po dhe politika shqiptarë, po përpiqet me të vetën, ndërko të bëjë dhe një punë për Shqiprinë më. Kjo nuk mund nga pengojnë e që të funksionoj bravo me Macedoninë dhe Malizi, tregtia okay dhe ekonomia. Kisha, Arjan? Po, kisha, për të kuptuar gjithë të lojnë, në fakt, ne duhet ju li që me karimin e kohës të mundohemi, ba i se mundemi të kuptojnë qëllimi final të Ramës, cili është, në të 10 vjeçar. Para një Rama do të siguroj pushtetin deri 2029 në Shqipëri. Dhe gjitha kjo është një PR i paparë. Pra Rama tani po rashfaqet vetëm si një lider shqiptar i fuqishëm, që ka siguruar mandatin e tretë, por edhe më shumë por se edhe si një lider rajonal. Britani tani, madje tani pas deklaratës së Lavrovit dhe të këtyre, tani u kuptua që në fakt po mos ishte Rama dhe Vučić vetë nuk do kishte mundësi ta bënte këtë, qoftë se ka qenë ide e Beogradit. Pra, po të vësh re, ylli, sa më shumë të tirret kjo gjë nëpër studio dhe sa më shumë të flasin njerëzit. Po ndihmojnë këta njëri tjetrin. Prit një sekond. Patjetër, më mirë ti hapësh këtë punë. Po mbaj pushtet. Ne duhet të kuptojmë gjë ylli. Të gjithë të punë bëjnë ajo në gjithë botën. Ç'është Ballkani? Është vetëm një banor. Vetëm zoti Rama. Mos më ndërpres. Okej, okej. Mos më ndërpres, nuk dëgjohemi në ekran. Është 20 milion banor tha Arvini. Pra nuk është më 3 milion, siç sa Shqipëria. Ne po ta vëmë re, jemi një vend shumë i vogël në Ballkan. Rama tani kur del atje të kofën shtyvi. Vetë në emër të. Po patjetër. Pra, për PR-in e tij, në sy të amerikanëve, në sy të Brukselit, në sy të Berlinit, në sy të rusëve po desh e ti. Pse jo? Rama është duke luajtur në nivel lart shumë bra. Ai intereson vetë ta zgjidhë si çështja në fund. Prit, jo. Derisa ja, në këtë lojë. Ktu tani ndryshon me Ervinin. Sa ti thua? Që dym ja po ja. Po më pra, po më lër pra. Po më lër pra. Ja pra këtë. Që, po jo pra. Nuk do ta zgjidhit tani. Sa më shumë të zgjasi kriza dhe agonia e Kosovës me Serbinë, aq më shumë në pat dhe lideri Edi Rama në rajon. Këtë mundohu ta kuptosh të lutem. Do të na kuptosh deri në kohë. Mushat. Për ja ta mbaroj. Po jo, po kemi me debat. Qëllimi i Ramës final është
që në qoftë do jetë gjallë, mirë me shëndetet të gjitha që ja urojmë sigurisht, siç ja urojmë të gjithëve. Dakor ti? Qëllimi final jo të gjithëve. Përveç një dyve që po qëllimi final, qëllimi final i Ramës cili është? Që një ditë, po kjo është ëndër. Këtë edhe vetë Rama nuk e di as do bëhet, po në ëndrën e tij kur është natën vetëm, ai këtë shikon. Mendon thua atë gjë. Jo mendon, ai ka ëndër që një ditë jetë presidenti i gjithë shqiptarëve në gjithë rajonin. Mundësisht. Bashkohet shqiptar. Patjetër. Dhe kjo është ëndra e tij finale. Do të thonë, dhe nuk mund duket një ëndër, dhe nuk mund duket një gjë e paharritshme ore. Duhet. Jo, s'ka. Nëse presidenti s'ka të gjendur. Pardon? Jo, do bashkoj shqiptarët thonë, nuk është puna se. Po s'ka se gjithë fitojnë me lek, thonë mos. Presidenti, president. Bozo, të kuptova. S'ka as pipi. Okej, Arjan. Okej, jemi okej. Jemi okej. S'ka më nevojë. Zoti Bozo. E dyta s'do jetë më. Ai jo lloj presidenti. Ja, Arjan. Po them ëndra e tij cila. Jo debat për morën. Të bëhet president i sot. Jo, të banalizojmë. Them ëndra e tij është kjo dhe unë kam prapë këtë nga rreth i tij. Unë se banalizoj, unë them që se ka te pipi. E ka ëndër, e ka ëndër të madhe. E ka ëndër të madhe valla. Sepse Shqipëria, mbarova, Shqipëria është kostum i vogël për Ramën i Lirë, le të mos harojmë. Shqipëria është kostum që i rin ngushtë Ramës. E futur në perspektivë, Ballkani i hapur dhe çfarë ndodhi dia apo pardje në atë takim është një gjë që thoja unë në nivelin global pa ndonjë rëndësi as pak të madhe, sepse diplomacia do bëjt vetën, orientimi i Shqipërisë me apo Paramën, me apo Vučićin, gjithsesi do përfundoj me aleatë strategjikë SBA dhe Bashkimin Evropian, dhe pavarësisht çfarë mendime ka Rama dhe mund të bëhet dakord me atë gjithë Thoçani që, okay, dakord, ai gjithmonë e ndërron leadershipin e madh. Çfarë do lloj gjëje që të ndodhi? Çfarë do lloj gjëje që të ndodhi? Në çastin që Kosova është absolutisht e përjashtuar dhe nxjerr me shkelma nga tryezë. Në çastin kur dhe Shtetet Bashkuara dhe BE-ja thon kujdes, vetëm marrëveshje ekonomike, asgjë tjetër politike. Në çastin kur Lavrovi thotë që ky është një projekt dhe përgëzon Vučićin dhe Vučići më drejt pastaj për të larguar gjithë peshën e fajit thotë okay. Në fakt është Rama që e bën këtë gjë dhe nuk e bën. Çfarë do që të ndodhi dhe sido që të rrotullohet, për fat mirë forcat që veprojnë në këtë kanë trysni kaq të madhe sa që këtë shfaqje dhe mund t'ia lejosh Ramës edhe një protagonizëm për kaq, por për fat mirë nuk e kanë dorë ai këtë gjë. Kosova besoi është lojë shumë e madhe këtë çanë. Nuk e kam nderuar të rishikues se shumë e madhe ju lutem. Ju lutem, ju lutem, ju lutem, ju lutem. Të nderuar të rishikues. Zoti Çan, Zoti Çan, Zoti Çan. Ju lutem. Po këtë po i them për kam një orë. Siç e ndoj që të majoranca mendon që Ballkani i Hapur është një mrekulli. Opozita, siç ndo trëndon në Shqipëri për 32 vjet rresht, thotë është një zero me xhufk. Ky vend jemi ne. Kështu mendojmë. Pjesës që unë përpoqja të jem jam shumë hapësir, problemit ekonomik, a mundet të përfitojmë shumë, ju la në një pjesë të rëndësishme të kohës, ashtu si që jemi ne, në erësirë dhe u kalua, fokusua pjesa politike, e cila për thënë drejtën është e rëndësishme. Kosova, një gur i madh në këtë histori, është i varur në mes të këtij procesi, që ndron i varur dhe kërkon një zgjidhje, që ky të jetë vërtet një proces. Në misionin e ardhshëm ne sigurisht që do ta fokusojmë këtë problem. Mua më mbetet për këtë pjesë t'i falenderoj të fturojt e mi dhe do të jem në një pjesë më të shkurtër sigurisht me kolegët e mi gazetarët e din tani që zoti Thoma Gëllçi është burgosur dhe tani po kryen dënimin, ka mbaruar procesi. Fakt ne un kam dashur të ndryj në këtë me emision më përpara, por derisa mbaroj ky si proces, nuk kam bërë një përpjekje për të sjellë një gjë për shikuesit. Arjan, ndërkohë sot un kam thirrur avokatin e tij, që kam mbrojtur në proces të gjithë, tani ai është dënuar nuk ka si është ajo për shpërdorim detyre dhe un do diskutoj me avokatin, me gazetarin e njohur Luçi Dervishi për disa minuta rreth këtij procesi dhe një gazetar i njohur i vjetër, ishë redaktor i Zyrit Popullit, ishë drejtori i përgjithshëm në radio televizionit, si tani vuan një dënim. Unë do bizedoj edhe për të bërë publik, si thua, më publik të rast që ka ndodhur për herë të parë në këto 30 sa vjet, ku ne nuk kemi rastet e burgosive, ka qenë vërtet shumë të ralla. Ose po thoj se nuk kanë ekzistuar. Faleminderit shumë që ishit me mua. Bërë në sotme, besoj do më prisni pasi unë të mbaroj me
Ndoshta po. Ndoshta po, ndoshta jo. Faleminderit për ftesën. Faleminderit. Publicitet rikthehemi.